Mirëmbrëma, të nderuar zonja dhe zotrinj, emisioni sonte është një tonight special kushtuar sondazheve. Të parin do ta publikojmë sonte këtu në ekranin e Ora News në një bashkëpunim me IPR Marketing. Janë të shumta pyetjet, pikpyetjet, dilemat, por edhe kurioziteti për rezultatin e zgjedhjeve të 23 qershorit, duke marrë parasysh shumë faktor. Duke konsideruar zgjedhjet e 2009-s, faktin që dy kampet e mëdha ishin shumë afër njëri tjetrit, ajo sa majorancës aktuale ju desh të bënte qeveri me një të majtë, siç ishte LSI-a e Ilir Metës. Çfarë ka ndryshuar në këto vite të fundit të qeverisjes së majorancës së Partisë Demokratike dhe LSI-s në elektorat? Si është reflektuar kjo? Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur me sondazhet? Dhe si ka qenë eksperjenca e IPR Marketingut dhe Ora News në vitin 2009, një eksperiencë shumë e suksesshme në fakt, pasi ishte shumë afër rezultateve finale që ka certifikuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Inserti ju prezanton eksperiencën e mëparshme dhe më pas do të kemi prezantimin e panelit të ftuarve që kam sonte me analist, por edhe drejtorin e IPR Marketing Antonio Noto, i cili ndodhet pikërisht në studiot e Ora News për të na komentuar sondazhin e parë, rezultatin e cili do ta ndiqni pas pak. Fillimisht inserti. Kush do të jetë fituesi i zgjedhjeve të 23 qershorit është një pyetje që mundon jo vetëm partitë dhe politikanët në garë, por ka përfshirë ethshëm edhe qytetarët shqiptar brenda dhe jashtë kufive. Ndaj, edhe Ora News zgjodhi të financonte një sondazh për t'ju përgjigjur interesit të audiencës. Pyetja e parë që bëhet nga specialistët e sondazheve dhe akademikët që i studiojnë ato është: kush e ka bërë sondazhin? Besueshmëria dhe reputacioni i kompanisë që e ka realizuar është një garanci për cilësinë e sondazhit. Televizioni Ora News, që gjithmonë ka mbajtur ekuilibrin duke qenë i paanshëm dhe transparent, ashtu si dhe në 2009-ën, zgjodhi të bashkëpunoj për zgjedhjet e 23 qershorit me kompaninë e njohur IPR Marketing. Për zgjedhjet e 29 qershorit 2009, Ora News dhe IPR Marketing i dëshmuan shqiptarve se ishin më afër se askush tjetër rezultatit përfundimtar që certifikoi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në 4 sondazhe të zhvilluara nga muaji prill deri në qershor 2009, përgjigjja e të pyeturve në sondazhin e IPR Marketing dhe Ora News ishte shumë afër votës që shqiptarët hodhën në kutitë e votimit. Shikoni si e ka parashikuar IPR Marketing rezultatet për partitë politike dhe koalicionet në 2009 dhe si janë shpallur nga KQZ, janë pothuajse të njëjta. PD, KQZ 40%, IPR Marketing 44%, PS, KQZ 41%, IPR Marketing 41%, LSI, KQZ 5%, IPR Marketing 5%. E njëjta parafërsi statistikore u vërejt edhe në exit pollin e publikuar pas mbylljes së kutive të votimit në 29 qershor. PD, KQZ 40%, IPR Marketing 44%, PS, KQZ 41%, IPR Marketing 37%, LSI, KQZ 5%, IPR Marketing 7%. IPR Marketing, një emër i njohur prej disa dekadash në Itali, nuk e arriti këtë sukses vetëm në Shqipëri, por vërtetoi saktësinë e parashikimeve edhe në zgjedhjet më befasuese të historisë së Italisë në 50 vitet e fundit, duke parashikuar me korrektësi rezultatin elektoral televizjes 5 yje të Beppe Grillos, sikundër nuk mundën ta parashikonin kompanitë tjera të sondazheve. Drejtori i IPR Marketing, Antonio Noto, është një emër me reputacion dhe besueshmëri të lartë në median italiane, duke qenë shpeshherë i kontraktuar për të zhvilluar sondazhe dhe për të dhënë opinione në studiot prestigjioze të emisioneve politike në Itali. Bashkëpunimi i IPR Marketing dhe Ora News për zgjedhjet e 23 qershorit pritet të jetë një tjetër sukses i cilësisë dhe besueshmërisë së këtyre dy kompanive me reputacion në fushën e medias dhe matjes së opinionit publik. Deri në përfundim të zgjedhjeve, do të zhvillohen edhe 3 sondazhe të tjera që do t'ju mbajnë mbërthyer përpara ekranit të Ora News. Kush është avantazhuar sipas sondazheve dhe preferuar nga shqiptarët për të fituar zgjedhjet 23 qershorit? Këtë për ju do ta merrni sonte në sondazhin që do publikojmë pas pak. Prezantoj fillimisht drejtorin e IPR Marketing Antonio Noto, që do të na bashkohet në këtë analizë që do të bëjmë në studio për të dhënë rezultatet e sondazhit të parë. Mirëmbrëma zoti Noto. Mirë se erdhët. Buonasera, benvenuto signor Noto. Nisur nga eksperjenca e sondazhit që keni bërë dhe në vitin 2009. A ishte e vështirë të bëni këtë sondazh 4 vjet më pas?
No, anzi, possiamo dire che Jo, siamo stati madje mund agevolati themi se proprio dall'esperienza ulefsuam del pikërisht nga 2009. përvoja që patëm vitin 2009. Perché il 2009 era la prima volta che 2009 ishte lavoravamo hera in e parë Albania që ne punonim në Shqipëri e nei sondaggi conta dhe anche në molto sondaggio ka shumë l'esperienza. rëndësi edhe Bisogna përvoja, capire il duhet të kuptosh comportamento di quel sjelljen e particolare elettorato. atij Ecco, quindi elettorati të caktuar të torna veçantë. Pra, mbas 4 vjetësh atë regjia më konfirmoni çfarë ka me përkthimin, e thelluam njohjen e signor Noto. Se mi ascolta, scusi, la devo fermare lì, perché mi sa che non abbiamo l'interpretazione. Atëherë, edhe një herë, regjia, të lutem më konfirmoj që e kemi përkthimin në rregull, pasi zoti Noto po shpjegonte pak a shumë efektin që ishte ndjerë dhe i surprizuar, sepse në ndryshim nga 2009-ta, ka qenë lehtë të komunikonte me të intervistuarit e këtij sondazhi për të marrë përgjigjen e tyre dhe eksperiencën. Por më detaje do t'i ndjekim pastaj, sapo dhe t'jemi gati me të gjithë infrastrukturën teknike. Ndërkohë prezantoj panelin e ftuar këtu në studio, Mustafa Nano, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Analist, drejtuesi i Jamë Vys dhe me siguri ke kuriozitet për sondazhin sot? Po, interes. Më zakonshëm, nuk është. Nuk keni kuriozitet morbos? Kam, jo, jo. Jo, jo të veçantë, zakonshëm. Zakonshëm. Interesant, sepse e di se çfarë do ndodhë 23 qershor apo sepse di natyrë jo kurioze. Jo, jo, jam edhe kurioze, po jam kurioze për rezultatin e zgjedhjeve, jo për rezultatin e sondazheve. Ah, ky është lajmi i mirë për Ora News-in. Jo, jo me këtë insertin, inserta që në italian, me këtë kronikën. Kronikën që dhat, kam përshtypjen që keni krijuar një pritmëri të jashtëzakonshme për edhe keni vënë në pozitë shumë të vështirë i për marketingun, sepse tani kërkohet dhe pritet të bëni një saksi, thonë kirurgjikale. Jo, unë dash rezultatet përmenda faktet. Tani nëse faktet janë ato që janë, nuk mos më priti të modifikoj. Zgjedhjet prandaj bëhen që të konfirmojnë sondazhet. Që të konfirmojnë sondazhet si teknologji dhe si industri. Patrik Sadika, mirëmbrëma, mirë se erdhe, drejtori i informacionit në Ora News. E ka ndjekur 2009-ën sondazhin. Atëherë ajo që thotë zoti Nano ishte i ritëm pak pritshmëritë, po kemi të drejtë që i kemi rritur pritshmëritë për hipermarketingun? Absolutisht po, sepse siç edhe tregoi edhe materiali, por unë e kam prekur me dorë periudhën e zgjedhjeve 2009-s në eksperiencë me hipermarketing. Ka qenë brenda çdo norme të sondazheve pranë parashikimin e saj, marzhi i gabimit ka qenë shumë i ngushtë dhe e ka konfirmuar më pas edhe KQZ-ja. Interesante, në fakt ajo që tham, do të shohim çfarë do ndodh me parashikimin e 23 qershorit. Këtë parashikim do ta bëjmë sonte këtu në Ora News. Jam e bindur që ti ke kuriozitet. Eduard Zaloshnja, mirëmbrëma, mirë se erdhe. I njohur për interpretimin e vullnetit elektoral të shqiptarëve. Vetëm se këto janë parashikime, ëh? Tregojnë tendencë parashikime. Jo, kjo është fotografi e momentit. I këtij momenti. Në fakt jam kurioz që të shoh rezultatet sonte, se unë zhvilloj vetë sondazhe, po private, kuptohet jo publike, dhe kam pasur rastin që me doktor Noton se tu është komunikoj në para 2009-ës dhe të krasojmë se tu është rezultatet e mija të sondazhe private me sondazhe të bëra publike këtu dhe kemi pasur shumë afër. Na dilin, zakonisht na dilin rezultatet shumë afër, në fakt, dhe jam shumë kurios shof nëse rezultatet e sotme do jena shumë afër rezultatet të sondajët mija private. Për këtë pa tjetë që jam kurios. Kjo ka kuriositet. Enkel Demi, mbroma, mirë se erë dhe sonte, me kuriositetin si kemi punët? Jo, unë jam natyrë që jam kurios, edhe normalisht më puta fshekje dhe sot jam gëgja kurios. E gjë që më ka bërë për shtypje është që nuk ka blen njeri pa marrë në telefona dhe akoma së më keni dhënë një të dhënë para se të jenë në studio dhe të dhënat për i lexoj në këtë moment dhe jam i sigur që akoma nuk janë gjitha. Jo, me qënë se jemi të këtë dhënë, që të jemi sinqerë dhe transparente me publikun. Unë nuk e di pyetjen më të nxehtë të emisionit sotëm, që është pyetja kush nga partitë apo nga koalicioni do të fitojë. Ajo është një zarf nëse regjia më mundson dhe më ndihmon. Në fakt duhet bëj një ndryrje se me që jam po. Zarfi regjia ke Antonio Noto, është aty. Nuk, po. Nuk mund thuhet që pyetja është kush fiton. E pa dakord. Sot, kush është preferenca? Sot është për kë do votojnë shqiptarët? Në qofë se votimet bën sot. Tani më lejo ta bëj unë anën e gazetarisë, ti interpretoj nga ana jote, i bëjmë se cili punë vet sot se do jemi më mirë. Do ndryj këtu tani. Dakor. Atëherë është një zarf, kjo që kemi ne këtu është pjesa e parë e sondazhit. Është një zarf që është në dorën e zotit Noto. Ai është më duket se është i vulosur, i mbyllur apo jo zoti Noto? Aty është, janë pyetjet, ja ku është. Është i mbyllur dhe do ta hapim direkt pas pak, pasi të fillojmë debatin. Aty është pak a shumë preferenca se për këtë do të votonin sot, të pyetur pra në këtë javë të fundit nga hipermarketing shqiptarët.
për cilin nga dy kampet kryesore politike në vend. Lutfi Dervishi, më lejo të uroj mirëseardhjen. Më ndje vetëm një moment. Po, ti themi dhe lutit mirëseardhje? Po, po, më fal. Një dorë të thëni. Më mbrëma. S'po të për kuriozitetin, po beson tek sondazhet në përgjithësi? A, ne nuk kemi ndonjë përvojë shumë të mirë me sondazhet. Dhe rasti IPR marketing është rasti veçantë në historinë e sondazheve në Shqipëri, se kemi sondazhet e mi edhe lokale, edhe të huaja që kanë gabuar në mënyrë spektakolare në zgjedhjet shqiptare. Dhe kështu që, do të thënë, ky është një thirrje të mi për kujdes. Mu më vjen mirë që Ora News bën një gjë, një investim të mirë për të matur temperaturën, për të bërë këtë fotografim në çastit të gjendjes publikut, për shkak se nuk është, themi, investim i vogël. Tjetra është pastaj që ka një transparencë në kuptimin që për çdo sondazh thuhet kush e bën, kush e paguan, koha, kampioni, situata që ka ndodhur dhe kur janë marrë pyetjet. Dhe kështu besoj që këto përgjigje këtyre pyetjeve ne i kemi me këtë sondazh. Elementi i dytë, përveç fiaskos të madhe që kanë pësuar sondazhistë si vendas edhe rajonal me zgjedhjet shqiptare, edhe me exit poll-et, elementi i dytë ka të bëjë që sondazhet e para drejt tek sondazhi i fundit, do të thënë, nuk është se ka ndonjë ka ndryshuar shmëri. Kemi parasysh zgjedhjet e 2009-s. Çka do të thotë? Që është me shumë rëndësi të shikohen vjushmëria e sondazheve dhe për të parë a ka hapësirë apo e kanë luksin për gabime të mëdha dhe të vogla liderët politik dhe të partitë politike. Ta ka mundësi për rekuperim, ndoshta, në këto dy muaj të fundit mbetur pushat? Sigurisht, sepse në qoftë se presupozohet, do të thënë që zgjedhjet janë deri në momentin e fundit që të bindesh njerëzit të dalin të votojnë, sigurisht që kemi, do të thënë, partit kanë mundësi të rekuperojnë. Elementi i dytë që duhet të theksoj është kjo që zgjedhjet shqiptare janë gjanë zgjedhjeve në 12 shtete. Do të thënë që janë me qarqe, me paraqje të ndryshme, dhe kështu që një fotografim kombëtar tregon një lloj prirje, një lloj trendi, por nuk do të thotë që përkthehet, mund ta përkthejmë normalisht, themi, 32 mandateve të Tiranës apo 4 mandateve të qarkut të Kuksit. Elementi i fundit që më bën me shumë besim është kjo që kompania që ka kontraktuar televizioni ka qenë kompania më afër të rezultatit të zgjedhjeve me rezultatin më të çuditshëm që ishte në Itali. Dhe kështu që kjo në një farë mënyrë Po edhe në 2009 ka qenë më afër në parashikimin e zgjedhjeve. Po flasim më të fundit. Po, më të fundit që ka bërë në Itali. Ne pam në kronik, po zgjedhjet e fundit Itali ku ka pati domosdoshmë rezultate jo shumë të pritshme. Kjo kompani është kompania që ofron më shumë. Okej. Okay. Filloj me pyetjet se kemi shumë përgjigje për të marrë. Zoti Noto, pritshmëria e zarfin apo? Zarfin jo, e presim më vonë zarfin pas. Zoti Noto, pritshmëria është e lartë edhe nga studio siç e pat. Komentet dhe pëlqyeshmëria për hipermarketing është e madhe. Mund ta nisim me radhë kur e keni bërë këtë sondazh, kur ditët pra që është zhvilluar, çfarë kampioni keni zgjedhur dhe ky është një sondazh i bërë në rang kombëtar apo e keni bazuar në rajone, në qarqe? Certo. Allora, prima di parlare della metodologia, chiariamo prima una interpretazione. Un interpretim që pastaj do darim edhe në leximin e të dhënave. Sondazhi që ne do të prezantojmë sot, sigurisht nuk duhet të interpretohet si parashikim i asaj që do të ndodhë të dielën e 23 qershorit kur do të votohet në Shqipëri. Është saktësisht fotografia e sotme. Sigurisht do të ketë një fushatë elektorale që do të kryhet, do të jenë partitë që do të paraqiten, janë të shumta, janë më shumë se 60 parti. Kjo do të thotë se ka të ngjarë parti që sot kanë një konsensus shumë të ulët në ato. Qëllimet e votës mund të arrijnë konsensus edhe gjatë fushatës elektorale dhe pastaj edhe partitë që sot janë bizotëruese mund të paksojnë konsensusin. Ka dhe një veçanti në këto zgjedhje të 2013-s. Pra, ndryshe nga viti 2009, ku paraqiteshin rreth 34-35 parti,
Sot, numri partive që paraqiten në zgjedhje është gati dyfishuar. Pra, do të thotë që do kemi, si të thuash, një pulverizim të konsensusit. Probabilmente potrebbero acquisire meno consenso rispetto al 2009. Ma pak konsensus në krasi me vitin 2009. Veniamo adesso alla metodologia che può dare la rappresentatività statistica del sondaggio. Anën statistikore të sondazhit. Ecco, il sondaggio è stato effettuato su un campione di 1000 elettori residenti in Albania. Ma questi 1000 sono a loro volta disaggregati per sesso, età, area di residenza e anche religione. Perché ovviamente il campione dei 1000 deve essere un nucleo sostanzialmente simile alla popolazione adulta che può votare le elezioni del prossimo giugno. Quindi, facendo un esempio, dobbiamo intervistare kemi intervistuar 49.5% të meshkujve dhe 50.5% të grave, 17% e të rinjve nga 18 deri 24 vjeç, ashtu sikur se numrat të tjerë që ne do shikojmë nga tabela. Një veçori tjetër është se sigurisht sondazhi ka qenë kampioni, pra ka qenë i ndar edhe sipas prefekturave të ndryshme. Kemi një kampion për secilën prej 12 prefekturave. Brenda çdo prefekturë ne kemi pasur një ndarje sipas moshës edhe vendeve të banimeve. Këtë metodologjia që përdoret në nivel ndërkombëtar, kemi përdorur për të marrë një kampion përfaqësues që shkon aty ke 3.5%. Dakor, si. Kur është bërë sondazhi? Koha, periudha, kur ka filluar dhe në sa ditë është shtrirë? Datat kur është zhvilluar? Si, beh, il sondaggio è stato effettuato praticamente a coalizioni già registrate. Coalizione ci hanno registrato, tashmë, kemi mundur të presente i partiti che kemi pasur parasysh në fakt partit që janë paraqitur realisht dhe koalicionat ashtu sikur se janë përcaktuar. Sondazhi ka përfunduar ieri sera, martedì sera. Më falni, të martën në darkë, pra në datën 30 prill, dje kemi përpunuar të dhënat dhe kështu pra është një fotografi që mund të themi e orës së fundit, pra. Sigurisht unë po përsëris konceptin e më parshëm, është një fotografi e sotme dhe jo një parashikim i qershorit. Për ndryshe do të ishte e kotë, të bënim tre sondazhet e tjera, pra do të na kishte mjaftuar vetëm ky. Dekor, lexoj gjithashtu në ekran margjin e gabimit të plus minus 3% ishte, apo jo? 3.2%. Pikë përqindje. Kishte një pyetje Keli, po. Jo, do më është normale ky lloj mashi gabimi apo jo, sepse më duket pak i lartë, nuk e di. Me 1000 kampioni aq. Është normale. Megjithëse ta pyesim zotin Noto, është shkalla e gabimit, është normale? 3.2%. Lo stima di errore 3.2%. 3.2% margji, nuk do i gabimi, nuk do të thonë që çdo përqindje mund të ketë një gabim prej 3.2%. Do të thotë që gabimi mesatari gjithë sondazhit mund të jetë rreth maksimumi rreth 3.2%. Ma è un errore, është një gabim statistikor që hyn në normalitet. Pikërisht sepse në këtë moment nuk po flasim për parashikime, por për trend, pra 3.2% është rezultati, është një rezultat krejtësisht i pranueshëm, pra dhe tregon se cilat janë qëllimet e votës. Dekor, fillojmë nga pyetjet sepse kemi shumë për të analizuar. Mund të kishte një pyetje, më duket apo tani si më njëherë me slajdin e parë. Zotin Noto, pyetjen e parë që keni bërë është tek të intervistuarit, sipas jush i keni pyetur, sot në Shqipëri jetohet mirë apo keq? Ja dhe përgjigjet regjia, të lutem ma nxjerrni në ekran slajdin që ta komentoj bashkë me zotin Noto. Mirë, kanë thënë 20.5% të pyeturve. Keq, 48.5% të pyeturve për këtë pyetje. Pra, si jetohet në Shqipëri, mirë apo keq, sot? As mirë, as keq, janë përgjigjur 30.9% dhe nuk e di 0.1%, nuk e din se si jetojnë. Kjo ishte përgjigja. Zotin Noto, një analize juaja, si ju duket kjo përgjigje që kanë dhënë?
Io kam ta pyetje për kampionin, pak a lëgjë. Po, i nisi se kam shumë pyetje. Unë po ju them që në këtë periudhë krize ekonomike, ne pra, po u bëjmë këtë pyetje edhe në Itali, në Spanjë, Francë, Spanjë, Shtetet Bashkuara. Pra, popullsia gjithmonë është pesimiste. Pra, mendon gjithmonë që jetohet keq, që mund të jetojë edhe më mirë. Pra, e dhëna që një shqiptar në dy sot thotë që jetohet keq në Shqipëri, është një dhënë që është thelësisht mesatar, që mund ta quajmë domethënë në nivel mesatar, duke krahasuar edhe me popullsitë e tjera europiane. Të gjithë zgjedhësit europian mendojnë që në këtë moment po jetojnë keq. Po, lutem. Ripeshuar kampionin. Nëse 54.9% e kampionit janë të papunë, normalisht do të shkosh tek do kishin përgjithë. Jo, un kam roni pyetë këtu. Atëherë vini kthehemi te slajdi i kampionit që ta ezaurojmë atë. Atëherë, po, pyetja. Domethënë të punojnë se duan 54% të papunë. Dallosh natyrën. Flasim me radhë, na kuptojnë dhe shikuesit. Çfarë pyetje ke për kampionin? Kjo është shumë e rëndësishme që ka rëndësi për pyetjen përfundimtare që do hapet pas zarfit. Këto të tjera lëvizin në kampion 58% e atyre që janë pyetur banojnë në zonat urbane dhe 42% pothuajse në zonat rurale. Kjo ka shumë rëndësi nga pikpamja politike sepse në të paktën në 3 zgjedhjet e fundit në zonat rurale partitë e djathta kanë pasur epërsi ndaj partive të majta. Dhe pyetja shumë e rëndësishme për doktor Notën është që a është ripeshuar kampioni për të sjellë, për të qëndruar si pas censusit në raportin 53% urban dhe 27% se... Në census është 27 me 53, në kampion është 58 me 22, dhe kjo është shumë e rëndësishme në që se është bërë ripeshimi kampionit, është shumë e rëndësishme. Atëherë, zoti Noto, e keni bërë këtë pikpyetje politike me ripeshim pas censusit, po? Certo. Fatto questo, quindi ha ripesato? No, non c'è stato bisogno di ripesare il campione. Nuk ka pasur nevoj për të ripeshuar kampionin, sepse ne kemi përcaktuar kampionin me këto karakteristika. Pra, ma dhe kemi përcaktuar një kampion, i cili do të duhet të hynte në këto marxhe. 58% e kampionit tonë banon pra në zonat urbane. Kjo nuk është një frut e një pluhurzimi statistikor, por është mënyra, pra, bazohet në mënyra se si është ndërtuar kampioni, se si përbëhet kampioni. Mbarua me kampionin, po, enket. Jo, ka diçka për kampionin që e tha dhe Lutfiu. 54.9% është njerëz që nuk punojnë. Gjë do thotë që jo të gjithë janë pa punë, duhet të ketë pensionistë edhe shtëpiak, student, gjëra të natyrës. Pse e ka lënë kështu? Pse nuk e ka detajuar këtë dhënë? Atëherë, signor Noto, tani po ju dëgjojmë. Edhe njerë se nuk e... Ma i non lavoratori, non sono... Njerë që punojnë dhe të papunë. Aty të kategoria e punëtorve ka edhe pra pensionist, shtëpiak e tjera. Pra, janë... Ndërsa të kata që nuk punojnë, nuk janë vetëm të papunët. Ka edhe të papunë, por ka edhe... Pra, në këtë kategori pikërisht janë studentët, shtëpiaket... Një kategori më e vogël, do të thoshim. Më e ullët. Dekord, imbaruan pyte për kampionin, vazhdojmë me slajdin e dytë, nuk ishim gjë për të si jetohet, pas jetazoj dërvishin, në momenti që të papunët janë 54%, është e letë të dalosh që përgjigja e tyre ka qënë... Tu ka një komend, sepse në qofë se 20.5% jetojnë mirë, dhe 30.9% asë mirë asë keqë, pra janë të knaqën me të që kanë galuar në këto 4 vjetë, janë në të njëtin standartë. Nuk mund të themi që optimistët këtu janë në minorancë të madhe. Pastaj është ajo që komentoj vetë zoti Noto që të bësh të lloj pyetje kudo sot në Ballkan ose në Europë, të përgjigje do marrësh. Kemi edhe një pyetje tjetër pasuese, po për këtë, të njëjtën gjë. Në krahasim slajdi tjetër, regjia trutë më ndihmoni. Në krahasim me 4 vjet më parë, në Shqipëri jetohet më mirë, mendojnë se jetohet më mirë 20.3% e shqiptarëve. Të pyetur në këtë sondazh. 50.6% mendojnë se jetohet më keq, 27.3% mendojnë se jetohet në të njëjtën mënyrë dhe 1.8% nuk e di. Pra 50.6% mendojnë se në krahasim me 4 vjet më parë në Shqipëri jetohet më keq. Komentet për këtë pjesë? Mund të kishe? Jo, dy komente kam unë.
E para nuk më duket se është saktë ai thot Luti, që mjafton të shohë shifrën e papunësisë edhe dele justifikuar dhe kjo kolona e mesit. Sepse nuk mendoj që të gjithë nuk e thash kështu siç e thotë ti. Po do të thash referoj këtyre shifrave dhe ka një përgjithësim. Ka në fakt të ndryrim këtu në këtë midis ju të dyshme që jam dhënë mes. Mos e lidhni fare as me punësin pa punësin, lidheni janë njerëz të opozitës dhe njerëz të qeverisë. U bë 13 vjet që në Shqipëri midis dy kampeve të ndarë, po ti mblesh gjithë votat pavarësisht nga etiketat që i vën partitë, janë 51.5, 51 me 47, 48, 49. Gjysë për gjysë është ndarë kjo punë. Pra, për krahasin e opozitës janë të prirur të thonë që jetohet më keq para 4 vjet. Për krahasin e mazhorancës thonë ose më mirë ose njësoj. Po duam ju lutem rancën për fytyrën nuk na ndihmon dot të funksionojë. Ky është më i thjeshtë. Zalosha, ju lutem. Edhe kjo që thos Zalosha nuk duket shumë saktë. Dhe ka te shifrat 45% e shqiptarëve që mendojnë se jetojnë keq, ose te shifra tjetër, 50.6% e shqiptarëve që mendojnë se janë më keq. Sigurisht tu ka një pjesë e mirë, këtyre janë njerëz, janë të opozitës, ta thot logjika, por nuk është e thënë që të jenë të gjithë të opozitës. Ashtu si nuk është e thënë që të jenë të gjithë të pushtetit, majorancë, votues të majorancë, ata që thonë që unë jam më mirë. Mund të jetë më mirë ai sepse ka punuar, optan, por nuk e ka votën sepse vota ka dhe një don është shumë komplekse, nuk lidhet vetëm me mirëqenien ekonomike, është emocionale. Zoti Noto i ka faktikisht këtë përgjigje. I ka. Zoti Noto, themi ta lëmë të flasë Zoti Noto ta interpretojë. Po, për ta mbyllur që këto kolona nuk do ishte saktë interpretohesh në mënyrë thjeshtë, edhe të lidhje çdo kolon me një me rezultatet si do dalin në fund ajo pyetja e famshme. Zoti Noto, cili është interpretimi juaj për këtë përgjigje? Ti pastaj të vazhdojmë analistët. Kam përshtypjen se ka shumë kuriozitet ju dëgjoj news sonte. Sipas përvojës sime, ky nuk është një tregues politik, nuk është një tregues i përkatësisë politike. Kjo do të thotë që zgjedhësit në fund votojnë edhe koalicionet politike dhe vlerësojnë edhe pra edhe japin edhe vlerësimin e tyre negativ. Unë do të thosha që 50.6% e elektoratit thotë që jetohet më keq në Shqipëri në krahasim me 4 vjet. Këtu themi se ka edhe zgjedhës të koalicionit aktual të qeverisë. Pra ku atëherë këtu kemi edhe zgjedhës të opozicionit të opozitës socialiste. Pra nuk është një tregues i madh politik. Kjo më shumë bën këtu bëjmë pjesë më tepër pra, ka të bëjmë me përbërjen e elektoratit sesa me një vlerësim politik. Dakor, tash po. Kemi koment për këtë slajd e kalojmë se kemi shumë pyetje tjera. Vetëm dëgjohemi kur flasim mikrofon, lutem Zalushnja se kemi dhe me përkthimin sot e kemi komplikuar debatin. Kalojmë tek pyetja tjetër. Zoti Noto, un po e lexoj në shqip dhe do doja pasaj komentin, interpretimin tuaj dhe mandej dhe të panelit. Kam përshtypjen që është një nga ato slajde që do na marrë më shumë debat dhe më njëherë pasi do shkojmë publicitet regjia. Atëherë, cilat janë tre problemet më urgjente për të përballuar sot në Shqipëri? 65.5% thon papunësia. 33.2% korrupsioni, 24.6% zhvillimi ekonomik dhe kriza ekonomike, 24.6% thonë gjithashtu varfëria, 20% rrogat dhe pensionet e ulta, 19.5% shëndetësia, 15.6% siguria, rendi, ulja e kriminalitetit dhe mandej vjojohet me arsimin, infrastrukturën, me nga 14%, me ambientin, inflacionin, drejtsin, drejtësia interesante, drejtësia dhe legaliteti, ligjshmëria në këtë rast është vetëm 4.3%, prapambetja e zonave rurale 3.7% dhe përfundohet me problemet e pronave vetëm 1.2%. Problemi i pronave, kjo që nga një surprizë shumë interesante këtë grafik. Atëherë, po lejoj të interpretoni ju i pari Zoti Noto dhe pastaj do t'i jap fjalën panelit. E para papunësia ishte e pritshme, po të mendosh dhe përgjigjet që kanë dhënë gjatë sondazhit? Certo, ovviamente a questa domanda gli albanesi hanno potuto rispondere con più risposte, una parte in totale non è uguale al 100, no? Ogni
Pra, gjdo zgjedhës mund të jetë maksimumi, le të themi, do jetë të tre përgjigje. Ajo që mua më bëri kushtypje, pra nuk ishte aq fakti që papunësia shfaqet në vendin e parë. Në vendin e parë është në gjithë vendet edhe të Europës, nuk është një rast anormal, do të thoshim, për Shqipërinë. Ajo që mua më bëri kushtypje është diferenca ndërmjet problemit të parë dhe të dytit. Pra, papunësia 65.5%, pra, ashtu sikur se është përcaktuar nga zgjedhësit shqiptar, në vend të dytë është korrupsioni, 33.2%, pra, sigurisht është një peshë e rëndësishme e konsiderueshme ndërmjet pra vendit të parë dhe të dytë. Jo vetëm, në vendin e parë papunësia është pak edhe një problem tjetër që një problem tjetër që është në vendin e tretë, pra kriza ekonomike. Që si do qoftë, pra, është treguar nga 24.6% e zgjedhësve shqiptar, pra si problem. Është e qartë që kyçi ekonomik, më tepër se ai politik, apo edhe i korrupsionit, të faktorve tjerë, pra është një element që do të ketë një rëndësi shumë të madhe edhe në qëllimin e votës. Kundrejt një parti, ose një ka të ngjarë që zgjedhësit do të vlerësojnë atë parti, që do të përcaktohet, do të paraqitet me një projekt, pra, i cili do të sjellë një zhvillim të punësisë në Shqipëri, zhvillim ekonomik dhe të punësisë në Shqipëri. Interesante, në fakt, 5 përgjigjet e para janë pagat, varfëria, kriza ekonomike, papunësia që bodin mbledhës shkojnë 20, 24, 60, shkojnë gati... Përgjigjet pritshme. E po i mbledhës shkojnë 100. E kaluan. Luti, komenti. Ka një... Qa të ramë më shumë në sy në këtë përgjigje? Tre probleme më urgjente për të përballuar sot? Jo, më ranë sy kjo që sondajet tila, është që tha Zaloshja që bëhen edhe në mënyrë private, dhe duket që partit politike i kanë bërë sondajet tila të njashme, sepse po të shikosh retorikën e muajt të fundit, javëve të fundit, kërë fjala është punësimi. Gjithë forcat politike që mëtojnë pushtetin, e kanë ritheksuar këtë, thënë që është punësimi. Diferenca mes vendit parë dhe dytë, domethënë është një farë mënyrë shqetësuese dhe të treja problemet janë probleme që kërkojnë, domethënë, rrugë zgjidhje konkrete. Se shqetësuese në ç'kuptim? Sepse korrupsioni është 33.2%, kriza ekonomike 24.6%, varfëria 24.6% dhe rrogat e pensionet vinë të katërt të pesta. Në një situatë normale ti do të kërkoje më shumë rroga dhe pensione më të larta. Ajo çfarë është problematikën të rastit është kjo që unë nuk shoh deri tani që premtimi për punësim mbetet i pashoqëruar me fatura financiare. Do të thënë, ajo çfarë po ndodhet tani është kjo që do të ka vetëm premtime për ulje taksash dhe rritje rrogash dhe askush tregon se si do dalin parat. Dhe në këtë mënyrë, çfarë besimi do të krijosh real tek elektorati që ke një program që vërtet i do të hapësh vende pune ose ke një faturë të thua që kostoja për hapjen e kaq mi vende pune është kjo. Ndërsa premtimet e përgjithshme të tipit këtë do hapim 200.000, 300.000, 500.000, 2.000 mëndë pune, të vëzën, hynë më tepër në përkuvizimi populist, një premtimi pa specifikuar, i padhën me fatur, të vëzën, nuk jep gjë konkrete. Dhe mbetet shumë interesant për të parë se cili do tjetë reagimi i shtabeve elektorale ndaj të dhënave të sondajë. Dhe si do të kalibrohet, temi, premtimi për vëndë të reja pune në 50 dite që kam betur. Po, Keli. Duke pasur parasysh dhënat e censusit, Shqipëria është një vend relativisht me moshë të re, gjë që do të thotë që papunësia do mbetet gjithmonë problem i agjendave politike, sepse edhe një njerëz që mund të jetë në punë është i shqetësuar për të birin, për vajzën ose për një të afërm të vet që është relativisht moshë të re dhe nuk është sistemuar akoma siç duhet në punë. Problem tjetër është që reflektohet edhe këtu që ka të bëjë me krizën ekonomike. Kjo reflektohet tek frika që kanë njerëzit për të ardhmen e vendeve të tyre të punës. Janë shtuar shumë ndërmarrje të cilat janë duke mos qenë korrekte me pagat e punonjësve, gjë që krijon një lloj ngërçi. Pra, kjo krizë ekonomike krijon gjithmonë idenë që do të sjellë mbrapa papunësinë. Nëse partitë politike do arrin të jenë me projektin e tyre, të arrin të mbushin zgjedhësit me optimizëm, që kjo krizë ekonomike është në kapitullin e fundit dhe vendet e punës janë të sigurta, atëherë kjo e dhënë, jam i bindur që do të bie.
Gjë që mua më bën përshtypje është që kemi një ngritje të nivelit qytetar të njerëzve. Sepse të kesh arsimin, dijen, shkollimin dhe informimin 14.8%, të kesh infrastrukturën, të kesh ambientin dhe smogun apo pastrimin e qytetit në të lloj të dhonash, kjo tregon që njerëzit nuk duan më thjesht të kenë një vend pune dhe të ushqehen relativisht në bazë të rrogës që marrin, por dashkan dhe cilësi jete. E kuptoj. Okej. Okay. Do bëjmë emisione okay. Plot, do analizojmë gjitha me radhë. Po sot vetëm ti themi se kemi pyetje të tjera që na pret ai zarfi i famshëm që ka zoti Noto aty. Mund të bëj një pyetje? Po patjetër, po. Vetë këto shqetësimet prioritare që janë papunësia, korrupsioni, janë vetë anketuarët që i kanë shënuar apo kanë qenë të shënuar dhe ata kanë zgjedhur? Dhe i kanë dhënë mundësi për të zgjedhur tre. Okej, ata pyesin zoti Noto. Po? Pyetja parë, po. Më duket se ishte bërë gati regjia të shkonim në publicitet dhe nuk e dija e kemi gati akoma. Shkojmë publicitet dhe do ta marrim përgjigjen me të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit ku po publikojmë sondazhin e parë për zgjedhjet e 23 qershorit në bashkëpunim të Ora News dhe IPR Marketing. Pas pak. Kemi rikthyer drejt për drejt në pjesën e dytë të debatit dhe publikimit të sondazheve në qeshur panelit të tuar se ka tension sot. Jo vetëm telefoni im që ka rënë bateria dhe gjithë drejtuesve të televizionit, për shkak të kuriozitetit që pyesin, jo, por... Jo, në qeshur të shpjegojmë. Jo, mos e shpjegojmë se nuk kemi ko. Atëherë, zoti Noto, nëse na dëgjon, kishte një pyetje kolegu Nano për sa i takon në pyetjeve. Ato ishin dhënë të përcaktuara të intervistuarve? Jo, shqetësime prioritare, problemet urgjente, lista e shqetësime prioritare, papunësia, korrupsioni, kriza, janë, kanë qenë përcaktuara nga ju, apo janë vetë njerëzit që kanë zgjedhur, pa i pasur parasysh? Pra ka ndalë në mënyrë spontane, le të themi, prej tyre. Atëherë, do ta kemi gati? Jo, është tufore. Stato ci ha suggerito, na ka sugjeruar atë që për të ishin problematikat më të mëdha. Sente. Okej, kuptuam. Po, faleminderit Lura. E kuptuam, e morëm për kthimin. Pra ka qenë zgjedhje spontane e tyre. Dhe i bie që 65.5% kanë thënë që janë papunësia. I bie që është shqetësim nacional papunësia, sepse mendojnë që papunësia është shqetësim prioritar edhe ata që janë të papunës, se këtu po patyshim. Nga të intervistuarit janë të papunë 30, nuk e di, apo futi shqip për kot. Edhe kjo do të thotë që papunësia perceptohet si shqetësim nacional, siç perceptohet korrupsionin. Por korrupsioni është më lehtë për të perceptuar si shqetësim nacional, sepse e vuajmë të gjithë. Nëse papunësinë nuk e vuajmë, dhe kjo për mua kjo do thotë shqiptarët mund të bëj koment të shkurtër. Perceptoni edhe gjëra se tuar dukuri që janë impersonale, që u përkasin tjerës, u përkasin tyre. Po mund të kenë dikët papunë në shtëpi, jo, nuk është thënë që ti jeni vetëm. Mund të vaje edhe kjo apo. Gjithë problemi është kjo. Ti ke dikët papunë në shtëpi, për ta mbyllur. Kur thua që shqetësimi numër 1 papunësi është si problem nacional, sepse je me punë vet, ke me punë. Se vret mendja. Kur thua që djali dhe vajza në shtëpi, që shqetësimi numër 1 është papunësia, duhet kemi parasysh që jo 65.5 janë papunë. Por në qoftë se unë jam punë dhe i me shoqë është pa punë, ky është problem i madh për mua. Po padyshim. Në qoftë se unë kam fëmijë të pa punë, është problem i madh. Nëse vllai im, motra ime është pa punë, unë ky është i problemi i madh për mua. Pra, shpërndarja ky 65.5. Perceptimi ajo që thamë. Ky 65 është çështje thjesht. Unë nëse kam 20.000 të afërt në punë, ndoshta mund të jemi prirur të temë korrupsionit, sepse ai është problemi më shqetësues kur unë shkoj për të zgjidhur një problem në zyrë, fjala vjen. Por kjo tregon pra që kemi shumë njerëz që duhet të jenë prekur drejt për drejt nga fakti që ose janë vetë në punë, ose kanë një njeri jo në punë, që kërkon punë, se për kufizimin e papunësisë është kur kërkon punë dhe nuk gjen punë. Një ambiz do të rinë në shtëpi është zgjedhja e saj. Kurse një njeri që kërkon punë dhe s'gjen punë, është pa punë. Ti mendon që janë të papunë dhe janë të përgjigje, por nuk janë të përgjigje. Jo, pa punë, janë ose të papunë, ose janë njërës që kanë një njëri të afur të tyre, një mikë të tyre, që kanë të mbisedet të të përdishëm. Gjose më të ajo është papunë. Nuk ju të gjondë gjithve, do të një përpysë e kemi. E njëta gjë të njëtë njëtë thonë. A di qëfar ka diçka interesante në fakt, sepse papunësia, korupcioni,
Janë kthyer edhe siç tha, siç u tha që janë kthyer në çështje edhe elektorale, në fakt duket sikur është kuptuar pak edhe nga politika. Por kemi 4 vjet që themi edhe papunësinë, edhe korrupsionin, por themi edhe krizën politike, edhe korrupsionin, drejtësinë, pra si problem që mungon dhënia e drejtësisë në të vend. Dhe nëse e shohim drejtësia, drejtësia edhe drejtësia është vetëm 4.3% dhe legaliteti e kanë quajtur, e kanë fjalën për zbatimin e ligjit. Pikërisht, zbatimi i atyre ligjeve që miratohen parlament dhe keqqeverisja, kriza e politikës dhe reformat politike. Kemi 4 vjet që themi jemi krizë politike. Kemi 4 vjet që nuk gjejmë dot rrugdalje për çështje elementare politike, por që lidhen edhe me ekonominë dhe me biznesin, por shohim që janë në vendumro dhe prona gjithashtu. Kjo këmban alarmi sepse tregon që klasa politike dhe media janë totalisht shkëputur nga njerëzit. Absolutisht, është larguar vëmendja e publikut ndaj politikës në këtë rast. Po pra, kriza politike shqiptarëve po i merr sondazhin ti? Jo, partitë politike i kanë bërë këto sondazhe. Tjeni të qetë, sepse fakti që çdo ditë flitet vetëm për punësimin, do shtohen kaq vende pune, do shtohen kaq vende pune, tjeni të sigurt që i kanë bërë këto sondazhe. Kjo tregon që shumë aksione politike njerëzit nuk i kanë perceptuar fare. Eksakt, se dua t'jap informacion, se kemi shumë informacion. Mesazhin ne keri duhet ta përcjellim mirë, me fjalë ne si media gjithmonë, jo, studiot i mbushur me politikanë edhe si thua, diskutojmë dhe debatojmë mbi teatrin e politikës, që është teatr bosh, apo në kuptimin e mesazheve, dhe nuk merrem me papunësinë, korrupsionin, krizën, ata na japin edhe për të përgjigje. Tani e morëm mesazhin. Do 10 emisione. Shumë të qartë. Çfarë bën kjo? Do 10 emisione. Çështja e media. Kjo është tjetër emision për media. Çështja e media merret me hallet e popullit, do 10 emisione. Nëse duhet bëj. Do 10 emisione. Zoti Noto, ju bën përshtypje ky fakti që kriza politike është kaq poshtë në këtë renditje, ndërkohë që ne të paktën këto 4 vitet e fundit kemi fol vetëm për krizën politike, për ngërçin, për mosmarrjen vesh mes aktorëve të politikës. Është një vend e përafërt për shembull me Italinë apo jo? Si reagon qytetari italian në këtë rast? Sì, è un problema simile anche con l'Italia. Mi ngjashëm edhe me Italinë, pasi duke u kthyer tani pra me çështjen në Shqipëri, partitë sigurisht po bëjnë një fushat elektorale mbi punën, të përqendruar mbi punën, zhvillimin e vendeve të punës e kështu me radhë. Nuk është e rëndësishme të kuptohet vetëm se cili është problemi, duhet të paraqesin zgjedhësve një projekt të besueshëm. Pra është ai që pastaj do të bëjë diferencën, pra ndryshimin në fushatën elektorale. Do të ketë ndonjë parti që më shumë se të gjithë do të ketë një projekt, si të thuash, për të komunikuar qytetarëve shqiptar që gjithçka do të ndrojë në vitet e ardhshme. Në qoftë se ekziston ky projekt, atëherë do të fitohen votat. Në qoftë se nuk ekziston, atëherë edhe qëllimet e votës ka të ngjarë që ato që janë regjistruar sot do të jenë të njëjtat edhe në fund të qershorit. Pra. Dakor, faleminderit. Po lini. Të pjesë. Dy fjalë që janë shumë afër njëra tjetrës, premtim dhe projekt, ngjajnë shumë, po janë shumë larg, kështu që. Dakor, politikanët me siguri janë duke na zbardhë, do duke na dëgjuar në këtë moment, se vazhdojnë të më pyesin për zarfin. Regjia zarfin, që ta din, nuk e kemi ne këtu, nuk e di asun, as paneli, nuk e di askush. Është në dorën e zotit Antonio Noto. Ja ku është, edhe një. S'kemi lexuar akoma asgjë. Nuk e dim rezultatin. Jo, ne nuk e dim, po në thelb, këto që po shohim ne janë më të rëndësishme se sa. Është më të rëndësishme se çfarë do ndodhë aty, është vërtet shumë po. Thelbi është problemi. Dhe regjia gjithashtu më njofton të fikin telefonat të ftuarit, thotë se ka interferenca, kush i ka ende aktive. Vazhdojmë zotin Noto me pyetje të tjera pasi kemi shumë të tilla para se dalim te zarfi. Në vija të përgjithshme është pyetur gjatë sondazhit në drejtim të bashkimit, një tjetër temë shumë e përmendur që nga 100 vjetori i shtetit shqiptar deri tani me fillimin e fushatës, drejtim të bashkimit mes Shqipërisë dhe Kosovës, ju jeni, u është lënë pyetja e hapur. Pro janë përgjigjur 65.3% e shqiptarëve. Pro bashkimit të Shqipërisë dhe Kosovës. Kundër 29.1% dhe nuk e di vetëm 5.6%. Tani, zoti Noto, për çfarë bashkimi e keni pasur fjalën kur keni ndërtuar këtë pyetje? E kanë pasur të qartë kur janë përgjigjur të intervistuarit? Bashkim Shqipëri-Kosovë? Bashkim si? Çfarë bashkimi? Ka i pyetje të qartë më mbrapa. Per rispondere a questa sua domanda, per rispondere a questa sua domanda, io mando të dërgoja, do ju çoja, pra do ju paraqisja tabelën e mëtejshme më pas, sepse është më e qartë. Gati regjia? Po, shfaqni edhe letra të tjetrën. Pyetja pasuese ka qenë. Ta ndrojmë regjia së bashku? Atëherë, tjetra, po. Ju do të preferonit që mes Shqipërisë dhe Kosovës të kishte një integrim i fort ekonomik dhe doganor? Tu mendojnë 61.1%
e të pyeturve. Një shtet federativ mendoj 27.1%, pra bashkim, dhe nuk e di, thonë 11.8%. Atë, cilë është shpjegimi juaj, zotin Oto? Ecco, ecco, il mio commento appunto, la seconda slide sostanzialmente slide spiega bene quello che è l'opinione degli albanesi. Cili vale opinioni shqiptarve, do me thënë, nga një ran, përkohet, si thuash, një partneritet apo një bashkim me Kosovën, por shqiptarët mendojnë një bashkim me Kosovën më shumë një bashkim ekonomik, ka të ngjarë sesa një bashkim politik. Pra, përsa i përket bashkimit politik, ato mendimet janë paksa më të ndrojtura, më të tërhequra, ndërsa përsa i përket integrimit ekonomik, mendimi është më i fortë. Ka të ngjarë që Kosova, Shqipëria, të bashkuara ekonomikisht mund të përfaqësojë një zhvillim ekonomik edhe për shqiptarët. Pra, por përsa i përket nivelit politik, pra do thoshim janë më të tërhequr, më të ndrojtur. Dekord, komen? Ky është thelbi i asaj që është quajtur nacionalizëm shqiptar apo patriotizëm në këtë vend. Shqiptarët konceptojnë në dy faza bashkim me Kosovën dhe këtë nuk e vënë diskutim. Shqiptarët duan të bashkohen fizikisht me Kosovën, por faza e parë e tyre fillon nga ekonomia. Pra, bashkimi të jetë sa më i butë. Ky është koncepti që ata na përcjellin me këtë lloj opinioni. Prandaj, ai që aspiron bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, sot duhet të jetë i lumtur me këtë dhënë dhe me rrugën që shqiptarët kërkojnë drejt bashkimit etnik. Kjo është ajo që unë lexoj. Jo vetëm, pra, në fakt është një njëta logjikë, sepse nuk kërkojnë vetëm hajde të heqim ca kufi dhe u bashkua dhe të shkrim partitë politike apo qeveritë dhe krijohet një shtet. Kjo ideja e bashkimit ekonomik ka nisur prej disa kohësh dhe ndoshta dhe me sa kuptohet edhe nga sondazhi, duket sikur qytetarët janë mësuar edhe me atë se çfarë kanë dëgjuar vazhdimisht, pra që duhet të hyjmë në një treg të përbashkët ekonomik, më pas të mendohet për rrugë tjera. Është logjike. Flitet për mjete politike, nuk flitet për. Ndihim tabela të dyja, regjia, mund t'i japni televizionistëve se për herë të parë po i shohin dhe ata, kështu si ne. Faleminderit. Po muti. Jo, unë kur lexova vetëm fletën e parë, siç kemi lexuar gjithë, vetëm fletën e parë dhe pyetja më duk pak e rrumullakosur dhe nuk jep të ide, në thjesht kërkon në një qëndrim, dhe thash, pse s'ka kërkuar një, pse s'ka bëri pyetje direkte. Po pastaj vjen e dyta dhe pyetja është më direkte. Kështu që për mua janë diagrama të kuptueshme logjike. E rëndësishme është edhe e para, sepse po të pyetësh direkte, a doni bashkim dhe përgjigjen aq shumë po, është po aq e rëndësishme. Nuk thonë a doni bashkim, kërkojmë më tepër një ide mi bashkimin, me çfarë qëndrimi. Po mirë, po ata kanë atë. Në fakt pyetja më e rëndësishme që mungon këtu ose nëse është bërë po të paktën s'është këtu, është që doni bashkimin e Shqipërisë me Kosovën para futjes në Bashkimin Evropian apo pas futjes në Bashkimin Evropian? Sepse pas 20 vjetëve apo pas 20 vjetëve? Ja të përgjigjë zotin Oto se po përgjigjet më duket. Kam mundësi ta mbaroj koment. Respondere a questa Më tepër është koment, sa se zbesoj ta ketë pyetje. Më duket se po përgjigjet apo ta mbaroj pyetjen, atëherë të lutem zotin Oto. Vediamo perché c'è una domanda che può rispondere a questa esigenza. Io penso che i cittadini un mendoj se qytetarët shqiptar janë duke metabolizuar konceptin që për të qenë më të fortë ekonomikisht, është e nevojshme të bashkohemi ekonomikisht me kombe të tjera. Prandaj, duket në mënyrë pozitive një bashkim ekonomik me Kosovën, shikohet në mënyrë pozitive një bashkim ekonomik me kombe të tjera, me shtete të tjera, ashtu sikur se shikohet pozitivisht dhe bashkimi ekonomik me Europën. Pra, Shqipëria nuk do të mbetet e lënë më njanë. Kërkon bashkim, është një vend i hapur. Shqiptarët janë një popull i hapur. Pra, mendoj se zhvillimi ekonomik i Shqipërisë duhet të kaloj me bashkimin ekonomik me vendet të tjera, pra, me kombet të tjera. Përfundoj, Zeloshnja. Pra, ta përfundoj, se më tepër ishe koment, se unë e dinë që s'është kjo pyetje. Pra, është e rëndësishme kjo për këtë arsye, sepse gjithë debati që ka qenë midis Bashkimit Evropian, Shtetit Bashkuar të Shqipërisë, dhe politikanëve këtu në Shqipëri, të cilët e ndezën atë flamurin e nacionalizmit, e ndezën gjaku nacionalist me rastin e 100 vjetorit, ky ka qenë debati, ky ka qenë debati real këtu. Shqipëri, që si pas Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Shqipëria nuk duhet të nxitoj për një bashkim me Kosovën para se të ndodhi futja e
Shqipërisë dhe e Kosovës eventualisht në Bashkimin Evropian, pra bashkimi i tyre do ndodh kur të jenë gjithë bashkë në Bashkimin Evropian. Dhe kjo me të vërtetë do ishte një pyetje shumë me interes. Kemi sondazhe, kemi edhe tre sondazhe të tjera përpara zgjedhjeve. Ky është një sugjerim për doktor Notën. Për doktor Notën, që t'ia themi edhe teleshikuesve, deri në 23 qershor, po do t'i japim në vijim në Ora News më tepër detaj, kemi edhe tre sondazhe të tjera që do t'i bëjmë publike, që çdo lloj pyetje mund të bëhet. Të gjitha sondazhet do të jenë të ngjashme, me fjalë kaq të shtrirë, me gjeografi kaq të madhe. Okej, ja ta pyesim zotin Noto tani direkt. Ta të përgjigjet për këtë. Të gjitha sondazhet pasuese që kemi do të kenë këtë lloj shtrirje edhe gjeografike, tematike. Vedremo, nel senso che noi ci terremo a fare sondaggi legati anche all'attualità del momento. Duam të bëjmë pra sondazhe që janë të lidhur dhe me aktualitetin e momentit. Pra, do vazhdojmë të monitorojmë, nuk mendojmë për shembull ndeshmërisht që temat e Bashkimit Evropian apo të Kosovës do të mund të diferencojnë shumë, të ndryshojnë shumë nga një muaj në tjetër. Është e vështirë që mendimi i shqiptarëve mund të ndryshojë nga një muaj në tjetrin. Okay. Do të përpiqemi pra të monitorojmë këto tema që në sondazhet e ardhshme do t'i fusim edhe tema të tjera, pra për të cilat ende nuk dim nëse ekzistojnë apo jo, pra do të zbulojmë edhe tema të tjera. Okej, dakor, faleminderit, lutem. Lutem paneli qetësi. E meriton një analizë politike. Sepse do një kontekst në kuptimin, do të thotë si kemi mbërritur tek shifër, edhe kjo ka një histori politike si ka mbërritur. Dhe do dhe një pyetje sepse mungon si element fushat elektorale. Nëse ke, do të thotë mbi 60 përqind që vjet për gjithë kërkojnë bashkinë me Kosovën dhe ke një fushat që e menjanon këtë kontekst. Betori. Dhe duhet të thanë dhe më për qenë konsekuent në të vërtetën që së fundmi ishte një parti politike, Alianca Kuqezi, që filloi me shinën e nacionalizmit, e pasoi Partia Socialiste me flamurët dhe me retorikë nacionaliste, e te i kaloi mazhoranca me Kryeministrin Berisha që kulmoi me 28 nëntorin e vitit 1912. Patëm pastaj një shqetësim të madh të komunitetin ndërkombëtar si në Bruxelles dhe në Washington, që Shqipëria mos kthehet në një vend problematik sa i përket nacionalizmit, dhe ka dy elementë. Një është politika zyrtare e Prishtinës dhe e Tiranës, që do të bashkohemi në Bruxelles, pyetja do të thënë që kur i vjen rradha ndarësimit të Shqipërisë, dhe elementi dytë është elementi pragmatist dhe elementi, themi, si e konceptojnë njerëzit, që e konceptojnë si një treg dhe një mundësi, si një treg për bashkët. Përderisa ke një popullsi që flet njëtën gjuhë, ka të njëjtën histori, kërkohet një bashkëveprim më i madh. Dhe mësimi është kjo, krijo rrethanat që të funksionojë si një treg i vetëm. Do bëjmë një marrëveshje bashkë, ta lëmë analizën për emisionet e tjera se nuk kemi kohë dhe kemi shumë gjëra. Jo, për analizën, po jo kaq të detajuar. Ilva, ka një kjo është temë vetë të premtoj që do bëjmë emision dhe do vish. Ilva, pse kemi nxitim? Ja ku i ke drejtuar informacionet, kërkoj 3 minuta. Jo, lejde i 11 kemi, më tej s'kemi se nuk e ka. Ka një gjë që në fakt duhet ndalur të kjo, sepse shqetësimi për nacionalizmin ka qenë i madh, siç tha edhe Luti, pra që nga Brukseli deri në Washington. Kjo përgjigje, mënyra se si qytetarët shqiptar janë përgjigjur idesë së bashkimit, e zbeja të frikën që ka për nacionalizmin, sepse u mendua se në Shqipëri do merresh në armët bashkohe me Kosovën. Dakor. Ja dhe një pyetje pasuese që është në këtë kontekst dhe me siguri është shumë interesante. Slajdi tjetër është, të lutem regjia, ecim së bashku. Disa kanë propozuar një bashkim ekonomik mes Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë dhe Malit të Zi. Ju jeni, janë pyetur të intervistuarit, pro kanë thënë 59.4%, kundër 30.5% dhe nuk e di 10.1%. Ideja e ish presidentëve. Uçi? Vetëm ka një gjë, kam përshtypjen që shumica shqiptarëve e kanë të vështirë ta perceptojnë një bashkim ekonomik, se çdo më thon. Bilas njëherë nuk e ka përkufizuar detën, se çdo më thon një bashkim ekonomik midis këtyre 40 vendeve. Bilas një pyetje që bëhet shumë rrallë, unë për herë të parë as një sondazh. Kjo është një pyetje shumë interesante. Pastaj këtu të befason shifra prej gati 60% e shqiptarëve që ka thënë po, jemi pro një bashkimi të këtyre vendeve. Po kam përshtypjen që janë të motivuar një çik në mënyrë patriotike, sepse te ky bashkim shohin si motor elemente shqiptar, faktorin shqiptar. Do të veçoj edhe unë një pyetje për zotin Mosha. Shohin Shqiprinë, Kosovën, Maqedoninë dhe Malezinë. Shqiptar apo fton për Maqedoninë në përgjithësi? Maqedonia dhe Malezi. Sigurisht për shqiptar. Ky koment që bën zoti Nano është i drejtë, sepse shojnë në të katër shtetet, shqiptarët e konceptojnë veten në shtëpitë e tyre dhe në territoret etnike. Shqipëria e Madhe e ke fjalën.
Zoti Noto, ju si analizoni këtë? Është një eufemizm, praktikisht është një eufemizm për Shqipërinë etnike. Jo, anche in questo caso suggerirei di mostrare la seconda slide i më pasëm që flet për Europën, sepse ashtu sikur se pandëm më përpara, shqiptarët kërkojnë aleanca me shtete, me kombe të tjera, të lidhura edhe nga një histori, të lidhur nga një histori me Shqipërinë apo me popullin shqiptar. Por kur flitet për Europë, atëherë përqindjet që janë pozitive kundrejt një bashkimi ekonomik me Kosovën apo Maqedoninë dhe shtetet e tjera bëhen edhe më pozitive kundrejt Europës. Pra, le ta tregojmë një herë slajdin e më pas. Direkt. Sa e rëndësishme është sipas pjesë e bashkimit evropian? Kjo është pyetja e bërë dhe përgjigja ka qenë kjo. Shumë e rëndësishme, 51.8%. Pra, shumë e rëndësishme që Shqipëria të bëhet pjesë e BE-s. E rëndësishme kanë thënë 32.1%. Pak e rëndësishme, vetëm 10.5%, as pak e rëndësishme, 4.2%. Por, po da vini re, për shqiptarët është e rëndësishme në masën 83.9% që të bëhen pjesë e bashkimit e Europian. Lutje ka zënë radhën. Ja, mund që se kanë... Një... Jo, më thuaj. Kështë, a shifrat më të ulta që jepet për matë, të themi, zelin shqiptar për të ndarësuar BE-s, gjithmonë ka qenë mbi 90% ose në vitet më parë ka qenë mbi 90%. Është pak e rëndësishme sepse ta ajo pjesa jo, interesi 83.9%, 83.9% është shumë e rëndësishme dhe e rëndësishme. Që do të thotë, zakonisht zeli shqiptar ka qenë mbi 90% në vitet e fundit. Ky zell vjen duke rënë sa më tepër që ti afrohesh, në komuniteti i biznesit edhe sa më tepër afrohesh, themi drejt BE-s, rritet skepticizmi dhe duhet të thënë që është nga më të lartat në rajon. E dyta ka të bëjë me elementin, themi atë pro-shqiptar në sensin që Shqipëria nuk ka alternativë tjetër, plan B, nuk ka variant tjetër, siç mund të ketë në një vend tjetër ose siç tentoi disa kohë Serbia, ku do të përmes Rusisë, Bielorusisë në kohën e Miloševićit. Është vetëm thjesht bashkimi evropian. Në një farë mënyrë ky është ai që quhet vokacioni perëndimor i shqiptarëve. E thënë që nga rilindja si diell që lindan dhe nga perëndon. Unë kam përshtypjen që jemi prapa dy të shifrat e lutit mbi 90%, sepse këtu pyetja është bërë çike nuancuar, ka pesë opsione përgjigjesh, shumë rëndësishme, pak rëndësishme. Nëse do të kishte dy opsione, është rëndësishme apo nuk është rëndësishme, kam përshtypjen që edhe kjo pjesa që mendon se është pak e rëndësishme, do futet, shkojmë prapë te lutja. Mund të jenë edhe ata që kanë përfituar nga libertësia. Euroskeptikët po shtohen, këtu jam dhe vet, pra po bëjnë gati 15% që nuk duan ta marrin me revan këtë punë. Dhe për të hedhur benzinë zjarrit, Artan Hoxha më shkruan tani dhe më thotë, domethënë integrimi është më i rëndësishëm se bashkimi kombëtar. Kjo tregon që ke audiencat nga njerëz. Po, është si jam e bindur për këtë. Do t'i noto ke një koment për vokacionin e shqiptarëve për të bërë pjesë e bashkimit evropian? Si u duk kjo përgjigje? Ma punto, quello volevo far notare prima. Atë doja të thosha edhe më përpara, ti u bëja të ditur, në kuptimin që nga një anë gli albanesi shqiptarët kërkojnë aleanca ekonomike me popujt që kanë më pranë, edhe historikisht më pranë tyre, pra. Ato popuj, edhe aqë më tepër ku shumica shqiptare, edhe pam që përqindit arrin dhe 50-60%, por kur flitet për Europën, historia ndryshon krejtësisht. Përqindjet pozitive, 50-60% arrin deri në 80, madje kalojnë dhe 80%. Pra, pyetja që u bë më përpara në studio, për shqiptarët është më e rëndësishme alianca ekonomike me Kosovën dhe Maqedoninë apo me Europën? Është e qartë që për shqiptarë janë të rëndësishme tani aleancat ekonomike, por në qoftë se do të vendosnin, ka të ngjarë që të shikonin më tepër drejt Europës se sa drejt Kosovës dhe Maqedonisë, por një dhënë e rëndësishme më duket ajo e një populli i cili kërkon aleanca me popujt të tjerë. Ne në Europë jemi duke përjetuar një situatë krejt të kundërt. Edhe në Itali po shohim popujt që mbyllen në vetvete gjithmonë më shumë dhe i shohim popujt e tjerë si armiq, ndërsa populli shqiptar në këtë moment është në një situatë krejt të kundër, i shikon popujt e tjerë si aleat dhe jo si armiq. Jo, kam vetëm një gjë, çështja e integrimit të Shqipërisë në Europë, të ndarësimit të BE,
është një nga çështjet që ka gati si thuash konsensus të përgjithshëm, është shumë të shtrirë. Vetëm 90% që po llogarisëm 90%, po 85% është shifër goxha e madhe. Edhe është një lloj mainstreami që të Trump, si të gjitha ato turmat që janë kështu një ngjyrshë, janë homogjene. Edhe un gati jam kam rënë dashuri me këtë 4.2% që u bën pjesë te Keli. M'pëlqen shumë ato pakica, kupton, që ikin nga mainstreami, dalin nga kori, kupton, dhe shqyrë që e kemi. Ky 4.2% që ky e nderon Këtë test. Mos e kanë bërë tjesht për trend. Do ishte turp. Mos e kanë bërë timi kundër rrymës, dalim dhe me njërë kundër. Mos është tjesht trend, apo e mendojnë seriosisht. Publicitet, pak sekonda dhe rikthehemi për vazhdimin e përgjigjeve të këti sondajit të parë për zjedit e 23 qershorit. Mos u largone. Jemi rikthyer drejt për së drejti, ndërkohë që në dorën e drejtorit të IPR Marketingut zotit Noto është zarfi ku do të jenë përgjigjet për preferencat e partive politike, dy kampet pra. Cilën kanë dhënë përgjigje, ja ku e kemi dhe planin, kemi zarfin? Ja ku është zarfi, kështu që prisni dhe pak minuta sepse rreth orës 10:15 maksimumi do ta publikojmë. Un kam drejtuar game show gjithë jetën, por kësaj radhe nuk kam parë. Kësaj radhe s'ke ndier ndonjëherë emocion, ë? Jo, na pyetë fillimisht që a keni kuresh, a jeni kureshtar. Edhe gjo, këtu në Shqipëri ka një lloj eksitimi, ë, tek ne që vëzhgojmë politikën, por ndoshta tek gjithë shqiptarët, edhe ata që janë duke na ndjekur. Rreth ana tillë sepse sondazhet nuk janë një gjë udhës, nuk është një praktikë e njohur që bëhet vazhdimisht, ë. Në Itali nga po vje zotin Noda, aty bëjmë vazhdimisht, gati në çdo program televiziv të gjashme të rëndim. Këdhe kështu, tjilë. Eci me slajtet se kemi shumë për parë se dalim këa i zarfi. Tabela e radhës, pyetja ka qënë në fushën e politikave ekonomike, si e vlerëson punën e qeverisë deri tani? Përgjigja ka qënë kjo. 33.9% janë shprehur pozitivisht, 28.2% negativisht, 14.1 as pozitive, as negative dhe 3.8% nuk e di. Pra kjo ka qenë përgjigja për politikat ekonomike të qeverisë se si kanë vlerësuar. Zoti Noto, komenti juaj? Ma, diciamo appunto, è chiaro che nel momento in cui se është qartë, në momentin kur qytetarët shqiptar mendojnë se papunësia është problemi që duhet përballuar më një herë me rritjen e zhvillimit ekonomik, është qartë që si aspektohet ngjarje që të presin zgjidhje të këtyre problemeve nga ana e qeverisë. Nuk ka pasur, po duhet të them që sidoqoftë nuk është një gjykim tepër ndëshkuar për një variabël që në këto momente, si sigur sot tanë gjithë vendet europiane përfaqëson tash të quajturin në thembër të akilit. Pra, rispetto alle politiche economiche, ndodh edhe në vende të tjera, pra që nuk ka, do thoshim, edhe në vende të tjera, ndoshta vetëm në Gjermani, por jam tepër i kujdesshëm në këto përgjigje. Për politikat ekonomike, kemi koment? Kam unë koment. Ka një diferencë shumë të madhe midis atyre që mendojmë pozitivisht dhe negativisht, dhe është statistikisht shumë e ndek i madh. Me fjalë është 14.1%, ndërkohë që marzhi i gabimit është 3.2%. Pra mund të themi me siguri statistikore mbi 99% që shumica, do njerëzit që mendojnë se politikat ekonomike të qeverisë kanë qenë negative. Pra, është 14 pikë dhe me një marzh gabimi, te i çdo marzh i gabimit statistikor. Në gjithë ai 14 që është as pozitiv as negativ. Jo, është e rëndësishme kjo që sa kanë pozitiv sa negativ. Ata as janësit mund të jenë njerëz që jo, si janë do të dalin në një periudhë krize ekonomike, të kesh as njerëz të tillë, është luçi të kemi pak pozitivisht. Do të thonë, të paktën unë nga eksperjenca e sondazhe kudo në botë, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, para zgjedhjeve një shifër e tillë, pra një se ky është një test shumë i fortë. Pra, sa janë pozitiv, sa janë negativ, që janë e kanë thënë drejt për drejt pa ekuivok. Negativisht 48.2, 33.5 është një për shkak para 2009-s kur ka bërë doktor Noto sondazhin, pikërisht për këtë pyetje, ka qenë po thuaj barabar, kanë qenë statistikisht barabart ata që mendonin se qeveria kishte pasur performancë mirë ekonomike me ata që kishin performuar keq. Ndërsa kjo është krahasimi me 2009-ën me Shqipërinë. Në çdo vend tjetër që kam parë, paktën para zgjedhjeve,
kemi një endek shumë të madhë në elektorat. Me gjithën, 2009 nuk ka pas krizë ekonomike, si që ka mas 4 vjetë. Zotin Noto, ka një komend? Atë të pjesë duhet të qështë të stabile radhës. Mos u merë me ato, vërë me ato, sa mendoj negativisht, sa pozitivisht. Jo, do merë me këta, se këta mund tjenë njërës që punojnë... A i që mendon negativisht, i është pothuaj se gjysma e popullsisë që mendon negativisht, drejt për drejt. Pra është gjysma e gjithë popullsisë, jo e atyre që votojnë apo zotojnë. Më lejoni atë regjia, më lejot lutem vazhdim me slajdin tjetër, pastaj vazhdojmë komentin e me zotin Noto. Në fushën e politikave sociale, ka qenë pyetje e radhës, si e vlerëson punën e qeverisë deri tani? Përgjigja ka qenë 38.6% pozitivisht, 21.5% negativisht, as pozitive dhe as negative, 13.2% dhe 6.7% janë shprehur nuk e di. Ja ta shohim dhe në ekran të gjithë tabelën. Pra, pyetja ka qenë në fushën e politikave sociale si e vlerëson punën e qeverisë deri tani. Komenti zotit Noto? Për të dyja këto nëse ka një dhe të vazhdojmë me pyetjen tjetër. Politikë ekonomike ke sociale. Ma devo dire per le politiche do të thoja që për politikat sociale në thelb popullsia shqiptare ndahet më dysh, ka diferencë ndërmjet dy këndvështrimeve, kush mendon pozitivisht dhe kush negativisht. Nga pikpamja statistikore unë do thosha që janë barabart. Ndoshta do të duhej që të kuptoni, por ky është një rezultat që do ta thellojmë edhe në transmetimin e ardhshëm, nëse ata që përgjigjen negativisht janë ata që nuk kanë mundur të përfitojnë nga politikat sociale apo pra nuk ka një gjykim mjaft negativ, shumë negativ apo në nivele të larta, pra do thosha që popullsia në këtë pikpamje është ndarë në dysh. Okej, dakor. Vazhdojmë me tabelën tjetër. Në fushën e politikës së jashtme ka qenë pyetje e radhës si e vlerësoni punën e qeverisë deri tani. Pozitivisht janë shprehur 38.9%, negativisht 36.5%, as pozitive as negative 14.9%, 9.7% kanë thënë nuk e di. Politika jashtme, vazhdojmë dhe me slajdin tjetër? Edhe këtu kemi vetëm pak te politika jashtme, pastaj vazhdojmë. Edhe këtu kemi barazim statistikor sepse është brenda marzhit gabimit. Pra popullsia shqiptare është si thua se ndarën dysh. Për se dhe konë politikës jashme të qeverisë. Për politikën e jashme, edhe politika sociale, edhe politikën e jashme, kemi një barazim statistikor, së është brënda margjit gabim statistikor. E komplikuar se të pysësh njëzme një pytje ka që të përgjithme, që të mendojnë për politikën e jashme, kam përshtypin që së pësëse janë theluar dhe kanë thënë këtëm pozitiv për negativ. Perceptimi të është pozitiv, ca jam gjusma jam pozitiv, gjusma jam negativ. Barazim. Vazhdim e një pytje tjetër, tabelën e radhës. Punën e opozitës të udhequr nga Edi Rama. Si e vlerëson deri tani? Pozitivisht 31.5%, negativisht 37.2%, as pozitive as negative 21.1% dhe nuk e di 10.2% e të pyeturve. Tani këtu ndalemi, kam përshtypjen pak. Ky që nga slajdi interesant. Është shumë interesant. Zotin Noto, ju si e analizoni këto përgjigje që kanë dhënë qytetarët? Para se gjithash, do të të thësha të një të njëgjë për të sqaruar konceptin, që këta nuk janë tregues pastaj të qëllimit të votës, të cilat do të shojmë bas pak. Sigurisht, të është e vështirë nga ana e popullsisë që të dalë, apo të arri të shpreh një gjykim për opozitën, sepse është qartë, opozita është tjilë, sepse në realitet nuk mund të ndikoj në veprimin e qeverisë. Pra, nuk ka një gjykim jashtëzakonisht pozitiv për opozitën, por kemi parë përpara që nuk ka asnjë gjykim jashtëzakonisht pozitiv edhe për qeverinë. Pra, edhe pse popullsia rezulton gjithmonë e ndarë më dysh, në them, nuk ka ndonjë përzemërsi të madhe, qoftë kundrejt opozitës, qoftë kundrejt qeverisë. Por kjo ndodh, po thuajse në të gjitha vendet, në të gjitha kombet, ka pak kërkim i diçkaje të re. Në vënde si Italia, për shumë politikisht, kishtë ndë një të re, ndë një risi, që arriti edhe përqindje shumë të larta dhe do me thënëse në zjedhje. Por, ka të njërë pra që shtetës, që zjedhësit presin dhe ndë një risi, që ndoshta në zjedhjet e reja, ndoshta nuk do tjetë kjo risi, por, ka të njërë që të mbizotëroj pra edhe vota më te për ideologjike, më pak, që tregon më pak entuziazm, por më shumë racionale. Po, falemderit. Gra, dhe demi. Kjo është një dhënë
interesante për të komentuar, sepse normalisht mbas 8 vjetësh në pushtet, konsumi i pushtetit dhe propaganda e opozites ka qenë deri në këtë moment nevoja urgjente për rotacion. Kjo tregon që opozita nuk motivon të paktën me platformën e vet ideologjike, nuk justifikon atë që keti në sfond, që quhet rilindje. Në qoftë se 37.2% të shqiptarve janë e vlerësojnë negativisht punën e Edi Ramës, kjo do të thotë që projekti i rilindjes deri tani është dështak. E vazhdojmë me dy slajdet e fundit se duhet dalë ke zarfi, pasi kam presion tani edhe nga regjia që duhet vazhdojmë të hapim rezultatin final. Një moment, do në slajdet temi nga më të debatushra dhe që do të përbinde lajme në gazetet e nesëmes, duhet pas parasysh konteksti i kohës të zhvilluar të sondajit, përveç se, do të thënë, lideri opozitës ka 8 vjetë që u theqë opozitën, ndoshta në këtë vlerësim ndikon dhe koha e zhvilluar, oscilacionet, të themi nga rilindja të koalicionit me LSI-n. Dhe ka përfshi sondajit. Pra ne po them, ndoshta, do të thënë, duhet gjykuar edhe përfshirja emocionali dhe reagimi emocionali. Dhe po flitet për përfshirja madhe dhe me 37.2%. Zotin Noto tha që kërkohet diçka e re, por se di sa mund të lexohet. Nëse është do të analizojmë pas fundon. Më lejoni të jap dy slajte se duhet hap zarfin me rezultatin e partive politike. Atëherë dy slajte të regjia, më ndihmo. Po ti bëj sikur të slajte të hapë zarfin. Jo, nuk do të hapë, do hapë kur ta vendos unë zoti Demi, jo kur thoni ju. Atëherë 23 qershorin e ardhshëm në Shqipëri do të mbahen zgjedhjet për parlamentin e ri. A mendoni se me siguri do të votoj, kanë thënë 76.6%. Me siguri nuk do të votoj, kanë thënë vetëm 7.5% dhe nuk e kanë vendosur ende 15.9%. Pra, 76.6% janë të bindur që të shkojnë të votojnë 23 qershor. Dhe e fundit, për para se të hapim zarfin... Shlajmi mirë. Po, kjo shlajmi mirë, pjesmarja, dëshira për të marrë pjesë në... Po, ka që ka qënë gjithmonë. Oke, jo, është maj lartë se 2009-ta. Është gogja maj lartë, po do në është të zotin në të papë në kohë. 75% ka qënë. Dhe pyetja e fundit, pavarësisht, dëgjojnë me vëmendje, lutem televizionistët dhe tabela mund të jetë në ekran. Pavarësisht nga preferencat tuaja, sipas mendimit tuaj, kush do të fitoj zgjedhjet e ardhshme në Shqipëri? Dishni tabelën. Koalicioni i djathtë me Sali Berishën, 28.9%. Koalicioni i majtë me Edi Ramën, 45.6%. Nuk e di, janë shprehur 24.9% e të pyeturve. Dhe tjetër, pra të tjera forca, jo vetëm këto dy koalicione, ka marrë vetëm 0.6% të preferencave. Një koment shkurtër për këtë, pasaj do hapim njerëz zarfin. Kjo të regon... E ka muqi të lutë. A, më falë. Kjo nuk të regon rezultatën, kjo të regon një klim. Me fjellë, ka një klim ndryshimi. Shumica e njerëzë besojnë që do ndonë ndryshimi një statë regjeshorë. Por nuk të regon rezultat. Edhe nëse është i djathtë, edhe voton djathtë, sa i është krijuar ideja, ndoshta se është koha e atmosferës. Frymë është momenti prishjes koalicionit, pra, dhe ka këtë lloj percepti. Për mendimin tim, për mendimin tim, Antonio tani se kërkon të flas, po mbaroj Zalushnja. Duke pasur parasysh historikisht vota në Shqipëri ka qenë ndarë pothuajse gjysmë për gjysmë midis majtës dhe djathtës, një llogari thjesht aritmetike mund të thotë që rreth 20% të djathtëve nuk besojnë se e djatha me Sali Berishën do fitoj zgjedhjet. Kjo zotë thotë që do të votojnë për... Nuk po them atë, ata besojnë se ata do shkojnë të votojnë, por... Janë edhe 24% që të thonë që nuk e di. Jo, 24.9% thonë nuk e di. Vetëm 20, më fali, historikisht thash 50% e shqiptarve, rreth 50% e shqiptarve, kanë votuar djathas në 12 vjetë e fundit. Dhe me këtë logari, i bie që vetëm 30% e tyre, e kësaj 50% që mund tjetë plus minus 2 sa mund tjetë, pra, vetëm 30% e tyre, 29, tamam, kanë bindjen që do shkojnë të votojnë edhe do fitoj ekipi i tyre. Ndërsa 20% tjetër nuk janë të bindur që do fitoj ekipi i tyre. Zoti Noto, cili është interpretimi juaj për këtë pyetje? Edhe kam një pyetje para se të... Po, edhe pyetjen që ti përgjigjesh njëherë mirë. Jo, mos fillonit përgjigjeni se kemi edhe një pyetje. Regjia, po. Do të thënë, mënyra e formulimit pyetjeve, do të thënë koalicioni i djathtës, koalicioni i majtës tjetër, ç'të kupton me tjetër, sepse s'ka aleanca ku është. E dyta ka të bëjë me këtë, nga përvoja e ti, votuesi hezitant në Shqipëri, i përket, themi, është më, themi, pro të djathtës apo më pro të majtës?
votusi që nuk deklarohet. Questi appunto non sono assolutamente le intenzioni. Nuk janë absolutisht qëllimet e votës. Por është ajo që në anglisht quhet winner, pra është vlerësimi i fituesit, kush do të jetë fituesi. Çfarë do të thotë? Ne kemi pyetur shqiptarët, pavarësisht nga vota jote, kush mendon se realisht do të fitojë zgjedhjet e qershorit? Pra, teorikisht unë mund të votoj Partinë Demokratike, por mendoj se do të fitojë koalicioni i Ramës ose në të kundërt. Jam një socialist i bindur, por them se sido që tjetë do fitoj koalicioni i Berishës. Pra, qëfar do të thotë kjo? Do të thotë se pritshmëria e shqiptarve, kundrejt asaj që do të ndodhë, shqiptarët mendojnë se ka një mundësi të fortë të madhe që mund të ketë një ndryshim qeverisje, por do të shohim njërë më pas, nëse kjo në qëllimet e votës rikonfirmohet apo jo kjo pritshmëri. Por, ka të ngjarë, pra që edhe zgjedhësit e qendrës së djathtë mund të mendojnë që mbas dy ciklesh qeverisjeje është e mundur që edhe mund të hundosh se sa të fitosh. Do na e hapësh atë zarfin tani zoti Noto? Dhe do na e thuash pse e mbajta e shumë sekret? Sistemo prima l'auricolare. Po, rregulloheni kufjen dhe më njëherë po presim momentin regjia më ndihmo pak edhe me kamerën, sepse tani do të kemi preferencat, janë disa pyetje që janë bërë të pyeturve në lidhje me preferencën për partinë politike që do të votojnë në 23 qershor në momentin kur është bërë sondazhi, në 27 deri në 30 prill është zhvilluar. Po. Okay. Perfetto, ecco qui, sto aprendo la busta, queste sono le intenzioni qëllimet e votës të partive të ndara edhe si pas koalicioneve. Prandaj kemi votën për çdo parti dhe për çdo koalicion me ballafaqimi krahasim pra zgjedhjeve të vitit 2009 të shkuarat. Pra, le të përcaktojmë një herë ca numra të rëndësishëm. Është edhe interpretimi këtyre të dhënave paksa. Kemi koalicionin e Ramës, që në këtë moment e ka përcen rreth 2% koalicionin Berisha, ashtu si kur se thamë për para, ka një, po themi marsh gabimi, rreth 3-3.5%, pra të kesh sot 2% e avantazh, nuk do të thotë në thelb që të kesh fituar zgjedhjet, por nga ana tjetër ka një sistem zgjedhor të veçantë në Shqipëri, ndaj edhe për zgjedhjen e deputetëve, numrin e deputetëve, nuk ka rëndësi në mënyrë vendimtare përqindja e konsensusit, por përqindja e konsensusit brenda secilës 12 prefekturave. Pra kemi një qendër të majtë, që është më përpara rreth 2%, një më shumë se djata, por një parti demokratike që ka përcen pak partinë socialiste me një pik, 36 kundrejt 37%. Pra, le të kemi parasysh që qoftë partia socialiste, qoftë partia demokratike, e kanë më të vogël konsensusin në krahasim me vitin 2009. Kjo varet nga dy faktorë. E para, ashtu si kurse e pam nga tabelat e më parshme, nuk kemi këtë entuziazëm aq të madh kundrejt dy partive më të mëdhaja, pra majoritare, kundrejt Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste. Pra, një faktor tjetër edhe thjesht matematik, që sot forcat që janë pra në territor janë pothuajse dyfishi atyre që ishin 2009, pra kjo shumë e përgjithshme duhet të bëjë 100 në fund, pra është qartë që kur flasim në përqindje, në vota absolute, partitë e mëdha mund, pra, votat për partitë e mëdha mund të kalojnë dhe për partitë e vogla. Pastaj kemi edhe variabilin tjetër të partisë Zoti Topi apo të aleancës Kuqezi. Është e qartë se në këto momente, pra që jemi në para fushat zgjedhore, disa parti të cilat kanë në këto muaj, kanë qenë më të pasqyruara, më fort në media, ndoshta mund të kenë qenë më të mbivlerësuara në sondazh, pra është e rëndësishme të monitorohet në javët e ardhshme se si do të shkoj konsensusi ndaj këtyre partive për të verifikuar nëse trendi, tendenca do jetë drejt më shumë pozitiv apo negativ. Ndër të tjera, pastaj nuk kemi edhe një ballafaqim historik me rezultatin e vitit 2009, pra statistikisht mund të jetë edhe pak më e vështirë të arrim pra drejtën rezultatin e saktë. Okej, zoti Noto, do ta vazhdojmë analizën pak më vonë se kam pyetje nga regjia. Trutën regjia më kalon në monitor ta lexojmë për gjithë teleshikuesit, jo, rezultatin final. Po. Ma nxjerr dhe mua në plasëm se nuk e lexojmë dot, meqense nuk e kemi zarfin dhe nuk e kam informacionin. T'japim edhe një herë shifrat
për pyetjen konkrete që është bërë teleshikuesve. Pra, kur janë pyetur se për kë do të votonin, për çfarë partije do të votonin në 23 qershor, kanë dhënë këto përgjigje. Për Partinë Socialiste, 35%. Ndërkohë që në zgjedhjet 36, sepse mezi po i lexojmë i kemi direkt. Mund ta sjellim këtu. Mund ta sjellim një kopje, Mirela, lutem regjia, një kopje të printuar të matë. Le të bëjmë 6 kopje. Le të bëjmë 6, po. Atëherë, për Partinë Socialiste kanë thënë se do të votojnë 36% e shqiptarëve. Shikoni diferencën me zgjedhjet e 2009-s, kur janë bërë sondazhet, kanë qenë 41.28, pra ka një rënje. Për Partinë Lëvizja Socialiste për Integrim janë shprehur 5.5%, ndërkohë që në zgjedhjet e 2009-s ka qenë 4.85. Po i lëm partitë vogla, po i jap në emër koalicionit Majt aktualisht. Aleanca për Shqipërinë Evropiane në 2 maj kur janë pyetur se për kë do të votonin, kanë thënë se do të marrin 46% të votave. Ndërkohë që në zgjedhjet e 2009-s preferenca ka qenë 51.12. Vazhdojmë me Partinë Demokratike. Preferenca e atyre që do të votonin për Partinë Demokratike është 37%. Në 2009-ën ka qenë 40.18. Partia Republikane, nëse do të votohej në 2 maj, do të merrte 1.5% të preferencës së shqiptarëve të votave. Në zgjedhjet e 2009-ës ka qenë 2.11. Dhe kështu vazhdon PDU me 1.5%. Nëse do të votohej pra në 2 maj, ka qenë vetëm 0.95 në zgjedhjet e 2009-s. Dhe vazhdon Partia Agrare Ambientaliste 1%. Dhe partitë të tjera kapin deri në 2.5%. Koalicioni i Djath, nëse do të votojë në 2 maj, për zgjedhjet e 23 qershorit do të merrte 44%. Pra, ta bëjmë edhe një herë tabelën që ta kemi parasysh: koalicioni i Majt 46, koalicioni i Djath 44. Ndërsa në 2009-ën kanë qenë koalicioni i Majt 51.12, koalicioni i Djath 48.63. Më lejoni të analizoj regjia, për shkak të kashesin e kemi me të titull, nuk kemi parë ende në ekran dy partitë tjera që kanë dalë të rezultuar. Ose ju ngrini slajtin, pak ta mundsoni, ose hiqeni. Okej, faleminderit, hiqeni dhe titullin, faleminderit. Fryma e Re Demokratike, e drejtuar nga Bamir Topi, rezulton me 4.8%, nëse do të votohej pra në 2 maj. Aleanca Kuqezi e Kreshnik Spahiu, gjithashtu 4.8%. Një rezultat pothuajse i barabart me këtyre dy partive të reja. Dhe partitë të tjera kanë një preferencë 0.4%. Zotin Oto, më lejoni t'ju bëj një pyetje të parë dhe pastaj më njëherë paneli ka radhën për komente. Si e shpjegoni votën për këto dy partitë të reja, për Frymën e Re Demokratike dhe Aleancën Kuqezi? Dhe si shpjegoni që janë kaq afër me njëra tjetrën dhe mendoni se do të ketë ndryshim në sondazhet e tjera me afrimin e zgjedhjeve? Kjo votë do të rritet, do të ulet? Si e parashikoni ju? La vicinanza ovviamente è puramente casuale. Po themi është rastësore. Pra, e përqindjeve që kanë marrë. Ashtu sikur se po shpjegoj, po përpiqesha të shpjegoja përpara, shumë parti, të cilat kanë një ekspozim në media shumë më të fortë, si edhe këto dy parti për të cilat non grandi da un punto di vista che non kanë të mëdha ndoshta për nga konsensusi, por që në muajt e fundit kanë pasur një vizibilitet shumë të rëndësishëm, shpesh mund të jenë të mbivlerësuara në sondazhe dhe pastaj vota në fushatën elektorale pastaj përqendrohet tek koalicionet e mëdha. Ndër të tjera, për këto dy parti nuk kemi një krahasim statistikor me rezultatet e zgjedhjeve të mëparshme, sepse janë parti të reja, sikurse u tha. Prandaj sot nuk arrim të kuptojmë nëse ky 4.8% ka një tendencë të shkojë në 6 apo 4.8 të shkojë në 2%. Pra sigurisht do të jetë e rëndësishme të kryejmë monitorimin në javët e ardhshme për të verifikuar cili do të jetë trendi këtyre partive, por për këto dy parti duhet të them ndershmërisht nuk mund të ketë një krahasim, një ballafaqim me rezultatet e zgjedhjeve të mëparshme. Me Partinë Demokratike, me Partinë Socialiste apo LSI-n e Metës, sigurisht edhe nga pikpamja statistikore jemi pak më të fortë në kuptimin që ne zbatojmë dojmë aplikojmë edhe pra ponderimet statistikore apo korrigjimet kundrejt atyre të dhënave reale të 2009-s. Kjo na ndihmon edhe në përcaktimin më të mirë të dhënave përfaqësuese. Një gjë tjetër e rëndësishme, me që kemi edhe dy muaj pra jemi larg nga zgjedhjet, nga pikpamja statistikore është më e fortë e dhëna e koalicioneve sesa ajo e partive të veçanta. Çfarë mund të ndodhë në fushat elektorale? Mund të ndodhë që zgjedh
kongresit e një partie që ndoshta sot deklarojnë se do zgjedhojnë do të votojnë një parti, në qershor mund të votojnë një parti tjetër, por brenda të njëjtit koalicion. Pra, e dhëna e koalicionit sot statistikisht mund të jetë më i fortë, më përfaqësues kundrejt të dhënës, të dhënave pra që për të përqindjeve të secilës parti të veçantë. Se ka filluar debati në studio dhe vështirë, kemi pyetje. Zotin Nota, po. Rëndësishme nga pikpamja statistikore. Ne nuk shohim këtu se sa përqind janë pavendosur. Pra, këtu kemi vetëm për ata, shpërndarën e votës, për ata që kanë ndarë mendjen se për cilin parti do votojnë. Por, dua di nga Zotin Nota, se nga 1000 të pyetur, rreth 750 kanë thënë që do votojmë. Nga këta 750 që do votojmë, sa kanë qënë që kanë thënë ne nuk e kemi vendosur ende se për cilin parti, ose më mirë, sa nga këta që paraqiten këtu, nga këta 750, e kanë darë mundin për cilin parti që nga paraqitë i tabelën. Pra, nga 750 janë 150 që ende se kanë darë mundin për cilin parti do votojnë, apo janë 120, apo sa janë? Rritë për momenti përfaqësojnë 20% të kampionit të intervistuarve. Do të thoja që për të pavendosurit, kemi bërë dhe një pyetje tjetër për të kuptuar nëse janë më të pavendosur djathtas apo majtas. U kemi pyetur të pavendosurve, po edhe gjithë kampionit, se cilën parti kishin votuar në zgjedhjet politike të vitit 2009. Duhet të them se 20% të pavendosurve ndahet përgjysëm, po themi, ndër ata që kishin votuar qendrën e majt apo qendrën e djathtë. Pra, është një pavendosmëri transversale, e cila mund të ndikoj pak në votën e qershorit të ardhshëm, por vota e qershorit mund të ndikohet, ashtu si kurse po thosha për para, shumë nga tematikat e komunikimit, temat, pra, nga projektet e partive, është kjo që do të ndikoj fuqimisht këtë 20% të elektoratit pavendosur, që mund të vendos, nuk do të vendos në masë asnjëherë për të votuar një koalicion apo një tjetër, por me një ndryshim prej dy pikësh nga një koalicion në tjetrin, 20%, kjo 20% që pra e të pavendosurve mund të jetë ajo që do bëj pra diferencën, pra do jetë ndryshimi midis. Zotin Odo, një pyetje në vazhdim saj për ta saksuar mirë. Ju thatë 20% e kampionit apo 20% e 750 vedove që kanë thënë që do marrin pjesë në zgjedhje. Pra, janë 200 veta që kanë thënë që nuk janë të vendosur, apo është 20% e 750 veta që do votojnë? Jo, në kuptimin, është 20% e një kampioni më të gjerë, sepse 75% nga faqë që sigurisht do shkonte të votonte, e pasaj ka dhe një pjesë tjetër që nga ka thënë që ka të njërë të shkoj të votoj, një tjetër ende ka thënë nuk do të shkoj të votoj. Pra, është një përqindje që nga fa, sigurisht nuk do të shkonte të votonte, pra, kemi ndalur të ata që kanë thënë që sigurisht nuk do shkonin të votoni në qershor, atyre nuk ka bëm pyetjen e votës. Pra, është 20% e 80-90% të kampionit të intervistuarve. Pra, edhe njëherë, keni një numër të saktë, sa veta përfaqësohen në këtë tabelën që u paraqit në këtë zarfin e famshëm? Janë 550 njerëz, përgjigjet e 550 njerëzve se për cilin parti do votojnë, apo janë 600 apo 650, sepse ju e kuptoni kjo ka rëndësi nga pikpamja statistikore, për ditur se sa është marzhi gabimit, sa më shumë njerëz ta kenë shprehur preferencën e tyre për një parti, aq më i vogël është marzhi gabimit. Ne kemi këtu në sondazh 70% presi 6% nga thanë që do të votojnë pa tjetër, pasaj ndoshta nuk do shkojnë, po kjo është pyetja që është bërë. 15.9% nga thanë nuk e di ende, nuk kam vendosur ende nëse do shkoj të votoj apo jo, ndërsa 7.5% nga thanë jo, unë me sigurin nuk do shkoj të votoj. Pra, pyetja e votës u është bërë, qoftë 76.6% që na thanë me siguri do shkoj të votoj,
qoftë edhe asaj 15.9% që na thanë, ende nuk e di nëse do shkoj, pra të pavendosurit. 92.5% pra janë të intervistuarit që do shkojnë dhe ende nuk din. Pra kjo përqindje i referohet 92.7% të intervistuarve, pa përfshirë pra ata që kanë thënë nuk do shkojnë të votojnë. Okay. Lutje. Ndoshta, duke pas këtë abilisht rasti për të bërë një koment shkurtër për fotografinë e partë të sondazhit. Para tregon që, të themi, gara është e ngushtë, pavarësisht se janë 50 ditë dhe janë goxha të mjaftueshme, gara është shumë e ngushtë dhe është brenda marzhit të gabimit. Kështu që nuk është brenda marzhit të gabimit del barazim. Ndonjë gjë e re. Elementi i dytë ka të bëjë me fushatën, domethënë si do të jetë ecuria në sondazhet e tjera, në sa do të fitojnë apo do të humbin gjatë fushatës. Elementi i ri sigurisht ka të bëjë me përqindjen e votuesve dhe ajo çka shihet nga 4 vite më parë është se pothuajse të gjitha partitë e vogla bashkë me koalicionet kanë ardhur duke u tkurrur në votat e tyre. Përjashtim të bën LSI-a dhe Partia Drejtësi për Unitet dhe elementi i ri, do të që nuk ka qenë diskutuar më parë, nuk mund të krahasohet është Alianca Kuqezi dhe Fryma e Re Demokratike. Me këtë sondazh, do të thënë ky sondazh vetëm sa i bën edhe të themi më interesante ditët që janë deri tek sondazhi i dytë. Dhe duke gjykuar mbi agjendën dhe retorikën e fushatës, do të shikojmë edhe themi sa do të ndikojnë temat e fushatës, gjuha e fushatës, koalicionet e reja të vendosura, edhe si do të shkoj ecuria e dy koalicionet dhe dy partive në ditët në vijim. Ka dy gjëra që në fakt në lexim të shpejt. E para efekti LSI tek koalicioni i majt. Në zgjedhjet 2009-s 51.12% është koalicioni i majt pa LSI. Në këtë sondazh, nëse e marrim një qenë bashkë me margjin e gabimit, është 46% bashkë me LSI-n. Pra jo, bashkë... jo, është gabim. Më falë, Patrik, të saksoj. 51.12% është totali i votave që kanë marrë këto partitë që sot janë në koalicion. Okej, dakor. Jo, kam thënë që është gjithë LSI-n. Gjithsesi, por gjithsesi, pavarësisht se kanë gjithë partitë e majta të marrë bashkë. Okej. Po prapë se prapë nuk është se ka dhënë një efekt LSI-a i ka transferuar votat, praktikisht i ka transferuar votat që ka pasur kur s'ka qenë në koalicion, praktikisht i ka transferuar me fjalë. Sepse pra përqindje them nuk është se ka ndryshuar gjë më. Po është puna se votat e saj LSI-a i ka transferuar praktikisht. Çka pasur do LSI-a provon me këtë sondazh të pak, që është edhe ka provuar 4 herë në zgjedhje, s'ka nevojë për sondazh për LSI-n, që LSI-a sido që të jetë qoftë në qendër, qoftë majtas, qoftë djathtas, votuesit e vet i merr me vete. Pak sekonda publicitet dhe të analizojmë sa po të rikthehemi, sepse tani fillon momenti i debatit, u hap edhe rezultati, pas pak do të vazhdojmë të diskutojmë dhe me zotin Noto. Mos u largoni. Është ndezur debati, çfarë ka ndodhur me këto përqindje që kanë dalë? Le ta japim edhe një regjia pasi ma kërkojnë edhe teleshikuesit në shtëpi. Tabelat janë të sapo ardhura nga direkt nga Italia. Kemi edhe pak minuta emision, më lejoni të jap dy shifrat më interesante. Partia Socialiste, nëse votojë në 2 maj do të merrte 36%. Partia Demokratike do të merrte 37%. LSI do të merrte 5.5%. FRD 4.8, Alianca Kuqezi 4.8. Si koalicione 46% merr Alianca për Shqipërinë Europiane, pra të majtët, dhe 44% marrin të djathtët. Po këtu nuk kemi llogaritur ende çfarë do bëhet me këto dy partitë e reja, FRD dhe Alianca Kuqezi. A mund të bëj një koment unë? Me radhë, Keli, me që e mori radhë, apo një. Më ndje, profesorën. Po, vetëm shpejt se kam pak minuta emision. Atëre, gjëja që bëjmë përshtypje është që PS-ja ka rënje. Gjë që do të thotë që nëse ka rilindje dhe ka frymë për të fituar, këtu nuk pasqyrohet. Tjetra që është jashtëzakonisht e rëndësishme është që mbas 8 vjetësh Partia Demokratike është forcë e parë. Pra mbas 8 vjetësh konsum politik në qeveri është forcë e parë. Dhe gjithmonë janë barazim më buri dhe 36 në 37 është barazim i perfekt statistikor. Lutet zoj këto. Marzhi gabimit 3.2, po tani. Lutet mos më ndërprit. Jo, po të saksoj vetëm. Një gjë tjetër që ka të bëjë me koalicionet.
Përveç Partisë Socialiste, Lëvizje Socialiste për Integrim, partitë të tjera janë 1% PSD-ja dhe PBDN-ja 1%, të tjera janë 0.5%. Ndërsa, si ka gabimi këtë? Koalicioni i Partisë Demokratike, të gjitha partitë që ka, i ka më signifikante se sa koalicioni i Partisë Socialiste. Veçanërisht partitë të tjera, të koalicioni i Partisë Demokratike janë 2.5, dhe më këtu futën e demokristianët me siguri, ndërsa këtu janë 0.5%. Me këto të dhëna që kemi aktualisht këtu, situata elektorale nuk ka ndryshuar fare, kemi të njëjtën diferencë që kemi pasur në vitin 2009, gjë që do të thotë me këto të dhëna dhe me ligjin elektoral që ka Shqipëria, 71 deputet janë partisë të aleancës së djath, 69 janë të aleancës majt. Dhe kjo, sepse këto janë dhënat kombëtare, por duke bërë krahasimin del në këtë lloj përfundimi, duke pasur parasysh edhe letrën e parë që kemi pasur ne, gjithë për bërjen e koalicionit. E grupeve. Pra, në qoftë se bëjnë zgjedhjet sot, fiton e djatha, jo e majta. Pavarësisht se aty mund të ketë 2% diferencë. Kjo është ajo që duhet të thënë. Tani ka dhe një koment tjetër. Po? Me këtë lloj situate nuk kemi rilindje. Dhe mua më shqetëson një gjë tjetër. Këtu opozita duhet vrasi mendjen për të gjetur alibin e humbjes dhe un kam shumë frikë që alibia e humbjes duhet me destabilizim KQZ-je, që nesër pas nesër thonin këta i vodën zgjedhjet. Por jo, do bën të tre sondazhe të tjera. Kemi sondazhe të tjera. Zalo, më bëj komentin. Pastaj ja kemi ndonjë komentin se ai ka interpretimin. Tani, komenti im është ky. Duhet kemi shumë kujdes me partitë vogla kur marzhi gabimit është 3.2%. 3.2% kur një parti është 1%, 1.5% me fjalë bie plus minus mund të jetë nga minus 1 deri në. Pra, pa një parti duhet marsh minus tash. Nuk është se kanë ka një mundësi, më fal, ka mundësi ta mbaroj tani. Një parti minus. Dhe gjëja më e rëndësishme në këtë tabelë. Ja, apo ta sqarojmë të zënë se një. A ka mundësi ta mbaroj? Ti thua partia del minus, çdo thot statistikisht dalin një parti minus. Prandaj partitë e vogla kur bëhet fjalë për partitë vogla 1%, 2%, doktor Noto është aty, mund ta sqaroj më gjatë, por s'ka kuptim nocioni minus. Përdesja e ka zënë marzhi gabimit e fut. Kupton, është. Po pra, nga zero, dakor, po jo nga minus. Po unë e thash në mënyrë ironike. Kupton? Do të thonë kur bëhet fjalë për 1.5 mos u merrni sepse në një sondazh me gjithse 1000 veta, nga të cilët vetëm 650 veta kanë shprehur opinion aty, partitë e vogla me të vërtet nuk e rëndësishme ka është koalicioni. Pra, totali i koalicionit dhe më lëni ta mbaroj, ju lutem. Unë shoh këtë histori të paktën nga kjo që shohim tabelë. Shohim që po të mbledhim totalin. Tabela në ekran. Po. Tabela në ekran, pra po të mbledhim totalin e kësaj kolonës së roz, që është 46% me aleancën kuqezi, praktikisht marrim shifrën e koalicionit roz në 2009. Po të mbledhim shifrën 44% të koalicionit blu me shifrën e FRD-s, praktikisht marrim shifrën e koalicionit blu në 2009. Pra, ajo që ka ndodhur deri më sot, nuk e dim se ç'do ndodh në mbas 2 javësh kur të shohim fotografinë tjetër të elektoratit, por të paktën deri në këtë fotografi shohim që si çka 13 vjet që vazhdon, që ky elektorat është i ndarë në thesin blu dhe në thesin roz, pavarësisht se si shpërndahet mielli brenda për brenda çdo thesi, tani na ka ndodhur kjo gjë që në këta dy thes, njëri nga njëri thes ka dalë një thes më i vogël blu, që është FRD-ja, nga thesi tjetër roz ka dalë një thes më i vogël, që është AK-ja. Tani diferenca midis këtyre dy partive është kjo, që FRD-ja që në momentin e parë që është krijuar ka dalë si një parti që ka kërkuar votat e atyre demokratëve të cilët janë zhgënjur nga udhëheqja e Partisë Demokratike. Dhe, ndërsa AK-ja filloi si një parti nacionaliste, puro nacionaliste për të mbrojtur agresionin kulturor, nga agresioni kulturor grek në lidhje me ndrimin e nisë emrave të tjerë, vazhdoi si një parti nacionaliste që kërkoi bashkimin e Kosovës me Shqipërinë e tjera, kur këto kauza si tu është ulan në sediljen e prapme të makinës mbas ndërryshje shumë të fortë Washingtonit dhe të Bruxellit, kjo kapi kauzën e antiberishizmit. Pra, mendoj që elektorati, ata zgjedhës të majtë që janë shprehur këtu për
aliancën kuqezit, paktën kjo tregon mbledhja e shifrave. S'ke ngaluan. Pra tregon që ata njerëz, ata votues të majt, të cilët kanë menduar se alianca kuqezit do jetë një aleate e opozitës për të rëzuar Berishën, tani do bombardohen çdo ditë, janë bombarduar dhe do bombardohen çdo ditë nga opozita për t'i thonë kujdes, mos ja jepni votën kësaj partie, ju votues të majt, kuptohet. Për votues të tjerë s'mund t'i thotë, po votues të majt do t'i thotë kujdes. Po bëhet PS-së zalushën. Është, ore kjo është, un kam thënë këtë gjë në shumë studio. Dhe mund ta them me plot gojë do të thosh. Tonë del 71-69. Tani 71-69 do ta shohim mbasi së treshit. Po, po, po. Jo, ajo ajo po them. 71-69. Si 71. Po 71-70 ka mbaruar, jo 71-69. Ai bëre shifrat. Është 51% me 48. Tani 4.8 i frymës së re dhe AKZ-s. Sa prej ashton njëra tjetrën, ai prish 4.8% i prish FRD-s. Ajo që po them është që FRD-ja, FRD-ja deri më sot. FRD-ja, që kur i krijua si parti, u krijua për të marrë vota të djatha, të demokratëve të zhgënjur me udhëqe. AKZ-ja deri më sot ka marrë nga e majta, por bombardimit majta, sepse deri dje e majta e quante një aliat të rëndësishëm aliancën kuqezit. Tani, ti thua që s'doj marrë me majta, s'doj marrë djatha s'kreshnimu. Tani, se që do marrë e një vedim. Keli, do të vazhdojmë analizën gjatë pas të sondazhit. Ja për të kushtu vite para. E, të majta. Zalushnja. Nga sot e tutja, i dojetë nësut. Doj vazhdojmë kam 5 minuta. Dojtë prasë që kuj me rilindja nuk e lëvizi. Po nuk të ka 51% që nuk lëvizi kuj në këgjëzën nuk ka përqyqor antarë se një këtiska. Në fundit të thot që më atëherë, luti. Nga qeverisja 8-vjeçare, do të thënë që mbledh FRD-ja. Dy momente. E para, 5%, dizot 5% i kampionit me 1.600.000. Zalushnja, po. Do të thënë dy nocione. E para, nuk ka kuptim të flasim për këtë që tha Zalushnja me minus partit, sepse partit o marrin 0 deri sipër. Ishte thjesht një ironi. Jo, s'mund duk ironi, po nese. Po jo, po së është dieta, minus nuk ka si mund të ketë par dieta. Nga 0 në 1 pik pak. Leta pranojmë si ironi. E dyta, kampioni për 1.000 është këgja solid. Se dhe Italia me 60 milion banorë, dhe në është kampion serios. Partite vogla gjithmoni i thonë et cetera. E treta, duhet jemi të kujdeshën të mos marim pozicion e liderve politikë. Në kuptimin që bëjmë interpretime, a thut ashtë se po merakosim se kush do fitoj, si do fitoj. Unë jam partizan, unë jam partizan, unë jam për rotacionin, ti si e për rotacionin. Unë jam për rotacionin, jam partizan. Për kër rotacionin e? Për rotacionin e pushtetit. Gjdo me të rotacion, si pas konceptit të dojë. Rotacion është... Se për rotacion fletë dhe lësëja, Zalushnja. Rotacion fletë dhe lësëja. Ore, rotacionin është shumë i thjeshtë, që të ndrohet qeveria. Dakor, që i rotacionit periodik të pushtetit. Po, nuk jemi partizan, du, sës. Jo, unë jam partizan, ti si partizan, po unë jam. Koncepti partizan është Marash Armët. Në falj. Dhe në koncepti partizan. Partizan, partizan është, partizan është tifoz. Po, ekstensionon luti tani, do të ekstensionon. Për fundoj, që të se duhet të... Në falj, tani, tjetër është kjo. Do në termë më të thjeshtë, jam tifoz. Tifoz, më mjesë në partizan, ka konotacione. Rotacionit, nesër do jem kundër shtarë, ore nesër unë do jem kundër PS-së. Ore unë gjdo 4 vjetë kam qënë gjithmonë me atë që sfidonë rotacionit. Dakër. Gjdo vitë. Gjdo 4 vjetë. Po që së është fërëdoja, dhe tjetë fërëdoja është aftë. E parë që të kështë. E dyta. Po pra, po se jemi shumë vëllë dhe të ambyllë, edhe 2 minuta kemi. Përdi se. Asë edhe 2 minuta. 30 sekonda. Po më kërkoj letër e qarqet kanë specifikat e tyre, dhe kështu që nuk duhet të ndoshta nëzitojmë shumë që fësë të arrimë në përfundime sot me sondajin e parë. Ne kemi parë para 4 vjetër që nga sondajin i parë, dhe i sondajin i 4 të rjedhin shumë ujra. Ka dhe lëvizje dhe ndo njëherë, të themi, momenti i vendimtarë, ose diferenca e madha apo kalimi në opozita apo në pushtet, bëhet, themi, javën e fundit. Ka që kisha për... Plot jap dhe një informacion. Në sondajin e radhës, që është pas rreth 2 javës, dhe do të njoftojmë në Ora News, do të kemi një sondaj në rang kombëtar dhe një sondaj të qarku të Tiranës. Pra do të kemi 2 sondaje. Sondaj kombëtar dhe qarku Tiranës, e cila është një nga qarqet më të rëndësishme, që do të mund të dhe të vendosë zgjedhjet 23 qershor. Kjo është rëndësishme, ky sondaj i qarku Tiranës. Tani, se këto mund të jemi partizan sa duash, po këto interpretojnë në mënyrë jo partizane, se janë shifrë. Po duam.
Tani me thënë drejtë, unë jam dakord me analizin që bëri Keli, duke përjashtuar eksitimin e fundit të Kelit, që, ose spekulimin. Spekulimin, po, thua, nato shqipra, është partizan, nuk e thot, nato shqipra, thua që është jashtë dhe një këtu. Keli psikolog me bo profil të një këtu, dhe më. Ky është opinion, në këtë, në këtë, duhet të përfundoj se nuk kam minutashme. Në fjallë, përfundimi i fundit i Kelit, për mua ishte spekulativ, sepse nga 26 me 24, që janë përqinjet, nëzorë përfundimin, e djatë ka 71. Jo, kam një bazë. Baza e shumë e thjeshtë. PD-ja ka në koalicion, ka LSK-n dhe PDK-n, po të logarisësh votat e 2009-ës, në qarkun e fjerit, LSK-ja me PDK-n, kanë hequr 2400 vota. Keli, pjesën e parë një mandat më tepër në fjerë. Pjesën e parë është Nimet Musaj. I ka të mbaroj çika do të thotë jo logaritë me PD-ja unë, jo më logaritë Keli, sepse është kandidati që ka marr 4700 vota. 200% më mirë se ty. Dhe ka marr 4700 vota. Nuk kam as kohë, as minuta. Po fundi të spekulimit. Po pjesën e parë që do të e kishë racional. Po fundi të spekulimit. Përfundoje, zotë Nana. Këtu unë shofë me fjellë tu, ne morën vesh që ka një klimë ndryshimi në Shqipëri, po këtu nuk reflektohet. Dhe kjo të vire fundit, po. Dhe kjo është përgjësi opozitës, është përgjësi e Tiranës. Unë vetë, unë shofë një shifër që më befason, 36% është PS-ja dhe 37% është Partia Demokratike. Në fjellë, në basë 8 vite është pushtet. Partia më rëndësishme e majorancës, tjetë, si thua, është këtë konsensu elektoral më shumë se sa partia kryesore opozitës, këtu ka i problem opozitën. Që për mua këto 2 muaj u duhet shumë punë të bindin njerëzit, apëtonë që meritojnë më shumë se sa kaqë. Është një shifër që të bënd të mendosh e të bënd të reflektosh. Vel, ishte shifra e parë të këtë cila mua më vajtë në sytë. Pasta, edhe këto interpretimin tjetë që bëri Keli, këto lidur me partit e vogla. Jep dakord me Kelin. Të paktën sipas shifrave që thua tu, ose Zaloshi thotë që është në margjin e gabimit, margjës më duhet më u shoh këto, margji nuk duhet aty që janë statistikian. Po koalicioni është ai që vendos, Muçi, koalicioni vendos fituesin apo penalizon një herë. Se është koalicioni që vendos. Jo, qartë. Fituesin dhe po të shohësh koalicioni i tretë, vëzhgimi i tretë që alarmi poshtë. Që mbevason është që Frymarrja Demokratike dhe Partia Alianca Kujdesi janë më të forta se ç'i mendoja unë. A janë më të forta se që mendoje, se vetë partit kanë pas përshmëri më të larta. Këto, mirë, partit e këtyre, sigurisht janë, jemi të elementi propagandistik, apo të elementi spekulativ që bëjë vetë partit. Po unë vetë i kam pritur që të mos ishë nga i të forta. Edhe jam qik i bevashuar. Edhe këto shifrat e këtyre dy partive të reja, përcaktojnë edhe këto rënjen e fort të dy partive të më dha dhe të koalicion. Oke, zotin Noto, për një fjali lutit, pas e kam mbyllin me zotin Noto. Këtë që tha Muçi, duket që partit e reja janë përcaktuese deri në këtë moment, e dyta është që sondajji tjetër do tjetë akoma me interesant, sepse nga sondajsh komtar që përqinjet levizin nga një qark të tjetëri, në një sondajsh, në një qark do tjetë shumë interesant për të përvuar realisht temperaturën politikë. Aqë më tepër që bësh, pastaj vetëm 4 javë para zgjedhjeve. Para zgjedhjeve. Zotin Noto, për ta përfunduar, a mund të japim në... Zaloshnja, se e kam përfunduar dhe konë. Atë, nëse më dëgjon, këto përqindje që kemi, a mund të japim teleshikuesve një prafërsi numër deputetësh me këto alianca që ka? Se bën dot. E bën, mund të japim, dhe për ta mund të pyesim në ndërkohë. Po, zotin Noto. Këto nuk mund të japim, tani, pasi numri deputetëve do tjetë në lidhje me rezultatin elektoral në secilën për 12 prefekturave. Pra, unë këtë, tani, nuk mund të japim, tani. Mund të japim ndoshta herën tjetër, një numër deputetësh për prefekturën e Tiranës, për qendrën e Tiranës. Për ta përfunduar me ju, zotin Noto, lutem, paneli të shqetësi, paneli të lutem, Zaloshnja Ankel, jo se nuk ka kuptim, tani, se duhet ta përfundoj, ka përfunduar vërtet koha. Zotin Noto, a mendoni se do të ketë ndryshim mbas 2 javësh kur kemi sondazhin e radhës nga këto përqindje në eksperiencën tuaj? Si u rezulton? Si? Studio. Po se ka marrë në mësuar. Po Enkel, po vazhdoni pastaj mbas emisionit. Nuk jam një magjistar dhe nuk mund ta parashikoj të ardhmen. Për momentin unë nuk e di nëse mund të ketë ndryshime, por sigurisht nëse do ketë një fushatë elektorale e cila do të ndikojë pozitivisht në ballafaqimet e qytetarëve, do të ketë ndryshime të rëndësishme. Ndërsa në qoftë se fushata elektorale do të jetë edhe e fortë në nivelin e debatit e kështu me radhë, por nuk do të shpreh projekte të mëdha, atë ngjarje që
gjërat mos ndryshojnë shumë. Më rond të doja të thosha diçka. Nuk duhet të ballafaqojmë, të krahasojmë këto zgjedhje të 2013-s me ato të 2009-s. Sot ka rreth 30 parti më shumë në krahasim me 2009-ën. Kjo bën që të lindin dy probleme. Nga njëra anë është e pashmangshme që partitë më dha të humbasin, të humbin konsensusin, sepse ka 30 parti. Edhe pse përsa të dobta që mund të jenë, pra përsëri ato do marrin konsensus. Ky është një vlerësim statistikor, pastaj ka edhe një vlerësim politik. Në qoftë se në këto 4 vjet kanë lindur 30 parti të tjera, edhe pse janë parti që janë në koalicion, nëpër koalicione, ka të ngjarë të kenë lindur sepse nuk ka një përfshirje të madhe emotive kundrejt dy partive të më të mëdha, Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste. Pra, është ndjerë kjo nevoja për të diferencuar me parti të reja, me forca të reja politike në terren. Në qoftë se këto forca të reja do bashkohen me koalicionet historike që ekzistojnë në Shqipëri, ka të ngjarë pra që të humbasin një profil të tyre në favor pasaj të partive të mëdha, PD-s apo PS-s. Faleminderit, pra, për këto, përfundojnë, mundur të ballafaqojnë këto zgjedhje me ato të 2009-s. Faleminderit, do t'ju presim sërish në Tiranë kur të prezantojmë sondazhin e radhës. Ka pas 13.5%. Ti voj. Faleminderit. Mund të përmbyllur. Rezultatet që dhan te tabela e fundit kanë një të mirë, sepse lutem, krijojnë iden tek publiku që prit se kemi të bëjmë me kompani serioze. Për shkak të faktit që diferenca është e ngushtë, me fjalë për herë të tjera ne kemi për të ndjekur shumë më tepër se sot. Po, qoftë shumë më tepër se sot, nuk e di se sot është vërnami, më thonë audiencën, po. Ky rezultat tregon që diferenca është kaq e vogël, prandaj justifikimet për vjedhje votash në fushatë elektorale dhe për destabilitet. Do shton, aty e kemi rakun. Do të ftoj për ditë deri 23 qershor. Të nderuar të shikues, kemi përfunduar, jashtë limiti kohor. Falenderoj shumë panelin ftuarit sotëm, drejtorin e IPR Marketingut zotin Noto. Një gjë është e sigurt, ka shumë gar të fortë deri 23 qershor. Natën e mirë. Thank you.